Mbrëma, pambarësisht konfliktualitetit politik që ekziston në teren, me PD-n e cila është ngujuar në çadër për realizimin e kërkesave të saj dhe qeverisë e cila sapo ka bërë ndryshimet e veta, por akoma të pa dekretuar nga presidenti, megjithatë neve vazhdojmë të kemi një situatë shumë të tensionuar politike për sa i përket reformës në drejtësi. Sot kemi ftuar në studio që të flasë zotin Petrit Vasili, ministri i drejtësisë, po njëkohësisht figurë e rëndësishme e LSI-s, i cili do na japi përgjigje, shpresojmë sa më të plota për reformën, zgjedhjet dhe koalicionit. Mirëseri dhe zoti Vasili. Gjithashtu kam ftuar dy kolegë të mi, gazetarë të vjetër, zotin Aleksandër Çipa dhe zotin Platon Rësturi. Mirëseri dhe zoti. Kjo është, sa po ma thanë që janë që të tre nga bregu, po ky është një rast, nuk ishte një zgjedhje imja. Jemi pak në nga bregu. Po. Zoti Vasili, çfarë ishte lajmi që u botua sot, sikur u votua vetingu, kaloi vetingu? Për çfarë procedurë bëhet fjalë? Jo, bëhet fjalë për një korrektim që u bë vendimit të mbarshëm, të marrë nga kuvendi, i cili mundsonte një riverifikim të kandidatëve të cilat ishin paraqitur, pra se siç e dini, në fund të paraqitjes tyre kishte vetëm 21 kandidat që rezultonin të plotësonin gjithë kërkesat. Por operacioni ndërkombëtar i monitorimit sugjeronte që edhe 79 kandidat të tjerë po t'u jepej mundësia për të plotësuar disa mangësi të karakterit thjesht formal, siç janë gjykuar prej tyre, pra certifikata dhe gjëra të natyrës. Mund të ishin potencialisht kandidat për të bërë pjesë në listën e atyre që do të merreshin në shqyrtim. Pra sigurisht ishte një mundësi e re për të zgjeruar garën, pasi me 21 kandidat për 27 vende praktikisht nuk kishim një proces të bllokuar. Dhe kjo i jepte një mundësi që kjo garë të rihapej dhe në vendimin e sotëm u bë thjesht dhe i vetëm një korrektim nga vendimi i parshëm i javës së parë. Pasi në vendimin e parshëm kishte edhe një klauzol cila mundsonte rihapjen e procesit. Por kjo ishte e pamundur, pasi rihapi procesi do të thoshte një proces të ri, i cili duhet të hynte në një procedurë të re, pra do të thoshte një interpretim kushtetues, ajo do të rishkonte përsëri dhe të rihapej nga presidenti i Republikës, pra të futeshim afateve të reja kushtetuese të cilat vononin procesin dhe besoj që nuk binin në një gjë të re, pasi ne tashmë kemi të qartë mbas kësaj etapet partë para seleksionimi, që kemi 84 kandidatë cilët nuk i plotësojnë në mënyrë kategorike të gjithë. Ashtu si i kërkonte ligji. Ligji, kemi dhe këtë pjesë tjetër kandidatëve të cilët akoma janë të mundshëm që të bëjnë pjesë e garës me plotësimet cilat u vlerësuan se janë të mundshme për të bërë. Të shikojmë, është një proces që tashmë është duart e avokatit të popullit dhe besoj që në ditët që vijnë do kemi besoj edhe përmbylljen e këtij momenti. Ndërkohë Partia Demokratike ndër kërkesat e saj ka futur edhe rishikimin e ligjeve të vetingut. Në përveç qeverisë teknike e cila ka qenë kërkesa e parë saj. Mos kemi një lloj shmangje të Partisë Demokratike me këtë procedurë votimi që kemi bërë. Partia Demokratike ka pasur dy qëndrime. Ky është njëri nga qëndrimet që ju citoni. Një ndrim tjetër të paktën që kam përcjellë mediatikisht, sigurisht kjo ka qenë mënyra e përcjelljes qëndrimeve, ka qenë që në rast se ne kemi qeveri teknike, ne me një herë fillojmë, bëjmë pjesë në implementimin e ligjit vetingut, që është një qëndrim tjetër. Pra do thot, e pranojmë këtë ligj dhe bëjmë pjesë e tija pas një kushti politik. Pra janë qëndrime të cilat nuk besoj se jemi në momentin që mund të vlerësojmë këto lloj qëndrimesh, pasi nuk janë të kushtëzuar nga disa objektiva politike që Partia Demokratike ka dhe është e pa mundur këtë proces që të flasim prapë për një proces mirë filli juridik, pasi është një proces i përzjerë dhe me çështjet forta politike të cilat sigurisht kompromentojnë dhe aspektin juridik. A ka një farë tradhtie që i ka bërë majoranca Partisë Demokratike që i tha hajde ta votojmë një herë reformën në drejtësi, paketën e plotë, sepse të tilla dojen edhe votimet me konsensus të mëvonshme, ndërkohë që janë bërë votimet të cilat nuk kanë pasur pjesëmarrjen e Partisë Demokratike. U besoj se bëhet fjalë për tradhti. Ne bëm një miratim konsensual që për mendimin tim ka qenë një miratim shumë i rëndësishëm, jo thjesht vetëm për ndryshimet kushtetuese, po dhe në optikën e procesit integrimit, pra është një proces politik shumë i gjerë,
i cili lidhej me të. Pasi, gjithçka ndodhin pas provoj që domosdoshmëria për të pasur një konsensus ishte jetike, pasi dhe rekomandimet që pasuan për se të procesit integrimit, lidheshin dhe citoheshin e bazoheshin mbi këtë konsensualitet. Sigurisht në kushtet e një miratimi të njashëm, absolutisht ishte pa mundur që të kishim një proces integrimi që ecën, gjithsesi, se pasi kemi marrë një rekomandim pozitiv dhe ky është një hap i rëndësishëm, ndërsa pjesa tjetër ishte një çështje e cila fund-fundit shkoi me një përplasje, pasi Partia Demokratike siç dihet e paditi ligjin e vettingut në gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese u shpre pasi ajo rimori një opinion nga Venecia dhe besoi çështja mbylloi këtu. Më tutje të gjithë ne, të gjitha palët ishin detyruar të ecin në rrugën e zbatimit të këtij ligji. Qëndrimi politik i Partisë Demokratike është qëndrimi i saj dhe ajo bën zgjedhjet e saj dhe nuk jam këtu për ta komentuar. Pasi ata kanë në komentet e tyre, qëndrimet e tyre, por qëndrimi korrekt kushtetues ishte. Miratuam një ligj me 94 vota të vettingut, pati një ankimim gjykatë kushtetuese, u refuzua, praktikisht kemi një ligj i cili duhet zbatuar. Qifa, ju duket juve që ka pasur një lloj prerje në besë nga ana e majorancës ndaj Partisë Demokratike? Prerje në besë. Po të marrim parasysh kohën kur u mor vendimi për të kaluar nga një qëndrim politik në një aksion politik prej opozitës, nuk është se e ka ndikuar procesin, se procesi ishte në pritmëni për shkak edhe të përgjigjes që do të vinte nga avokati i popullit për atë kontribut që ka ai në kontekstin e ndryshimeve të kushtetuese për reformën në drejtësi dhe kryesisht për atë që është më debatueshme në opinionin publik, reformën e quajtur vetting. Nuk është një çështje e prerjes në bes, sepse partia kryesore e kësaj shumice, që është Partia Socialiste, politikisht e ka shprehur në mënyrë konsistente. Mos harojmë që është para LSI-a që i tërhoqi zvarr në konsensus me daljen e zotit Meta në Korrik. LSI-a mbajti rolin e për të mos kaluar në një anshmëri dhe roli të paktën edhe nga ndërkombëtarët, kështu ju njoh LSI-s. Që edhe Partia Demokratike kishte një si lloj garancie. Bënë aktore për të siguruar konsensusin. Dhe natyrisht i bëri dhe lojën politike të vetëm. Se ne dim shumë mirë dhe duhet të flasim jo si zoti Vasili që është në kostumin e politikanit, por ne jemi në rolin e gazetarit. Ne dim që ose ashtu siç e perceptojmë ne, sepse praktikisht se si do të implementohet, kjo është një çështje që lë shumë diskutime. Si e perceptojmë ne reformën në drejtësi, do të thotë që do të krijohet një ekuidistancë nga të gjithë aktorët politik dhe faktorët politik me sistemin e drejtësisë, gjë e munguar në gjithë historinë e të ashtu quajturit tranzicion të 26 viteve të fundit. E garanton LSI-a e ekuidistancën? Jo, më radhë parë, unë nuk bëj korrigjime të opinioneve të njëri tjetrit, por besoj që gjithësia e LSI-s ishte në shërbim të një konsensus i cili shkonte përtej interesave të ngushta të çdo force politike. Vendoste një proces i cili kërkonte një ndryshim të rrënjësor të kushtetutës. Korpus i saj që lidhet me drejtësinë ndryshonte tërësisht. Siç është në të gjithë ambientin evropian ku ne tashmë duam të jemi pjesë e tij apo dhe të tjera praktika, ndryshimet konsensuale janë vetëm ndryshime të mirëpritura në kushtetutat e vendit në mënyrë të veçantë ku ka ndryshime të tjera. Ne kemi shumë të vështirë të pranojmë atributin tuaj si shenjtor të reformës. Dhe thënë dhe kjo, sigurisht për tek shenjtorëve, shenjtorë nuk janë as politikanë, shenjtorë nuk janë as analistët. Janë mëkatar të llojit, të llojeve të ndryshme. Mëkati i analistit është mëkat jo fort i dëmshëm, sepse është interpretativ, ndërsa ju jeni ekzekutues, jeni ata që implementoni dhe mbani ose peng ose e mëruani sistemin. Të gjithë papërshtim, sigurisht analistët me një shkatësim më të madhe, bëjnë alibin dhe amnistinë e mëkateve vetë, po është normale, nuk ka asgjë të keq edhe në këtë mes, por objektivi madhor që kishin përpara ishte përtej analizës ditës dhe përtej pritshmërive të ditës. Kemi një reformë të cilës jemi të bindur që nuk do t'i kthehemi dot më për një periudhë gjatë kohe. Nuk mund të ndryshojmë 40% të kushtetutës përsëri për reformën e drejtësisë. Dhe sikur kushtetuta një ditë bëhej nga e para, besoj kjo pjesë do ishte një pjesë që do mbetej lartë poshtë ashtu si që është. Pra nuk do kishim kur një kushtetut të re në këtë pjesë. Dhe në këtë
Në këtë pik, besoj që roli i LSI-s ishte në profilin me cilin ajo është qasur në politik, dhe ishte natyrshëm në atë pozicion ku ka qenë vazhdimisht. Pasi, pse them këtë gjë? Që është për te i lojës politike. Sigurisht unë po në studion tuaj kam pas këtë mundësi dhe po e bie prap. Raporti unë me kushtetutën ka qenë e kam vetur parimor gjithkohon. Kush e mba mend? Mirë. Kush nuk e mba mend? Po prap mirë. Ne kemi pasur, jemi vetëm një forcë politike që kemi identifikuar një aksion vërtet politiko-publik që lidhe me kushtetutën vitën parë. Ju e kujtoni. Po, në 2008 hytë dhe në grevuri. Ka pasur e plat kolegë, edhe të kolegëve këtu në, që ndodhen këtu së bashku me mua, të cilët u bën pjesë e këtij procesi, sepse ndryshimet kushtetuese kërkonin vërtet konsensualitet, kërkojnë thellësi në bërjen e tyre dhe kërkojnë një gjatësi. Pra, ka qenë një qasje jonë parimore, që kur bëhet fjalë për kushtetutën, të jemi shumë të kujdesur dhe të jemi të konsensual. Pasi, i prodhon efektet e saj në kohë gjatë gjithmonë shumë negative. Dhe ne miratuam një kushtetut, të cilës u rikthyem, të cilës e prekëm prap, të cilën dhe e shajmë e mallkojmë për disa gjëra të tjera, pra do të thotë që janë mësime të hidhura që na detyruan dhe na bën që të insistoni fort sot me instrumenta të reja. Kemi qenë më të varfër në instrumenta politik në 2008, natyrshëm, kishim një përfaqësim politik më të kufizuar. Sot sigurisht për këtë përfaqësim më të madh politik e vëmë dispozicion politikës. Vetingus është as i LSI-s, as i PS-s, as i PD-s. Ideja është krijojmë një veting. Vetingu është një pjesë e reformës. Kushdo që do ta kufizonte dhe kushdo që e kufizuar. Si kuintesencë e reformë. Kështu është trajtuar të paktën. Do japu shpjegimin tim, pastaj unë jam dakord se duhet jetë roli për të garantuar një pjesë apo tjetër. Është problemi vetingu, është një nga elementët e rëndësishëm të reformës për gjithë reforma. Ne po ndryshojmë të tërë strukturën e qeverisë zyqësorit. Në tërësinë e saj. Megjithatë, zoti Vasili, më sharrojmë që personaliteti i njerëzve ka të bëjë shumë në cilësinë e ligjit të institucionit. Por dhe ka dhe i plot njerëz që do të instrojnë vetingut, ka qenë pjesë e sistemit dhe vazhdojnë të jenë pjesë e sistemit. Kjo është fakt. Problemi është i tillë, që pa instrumentet e dur, pa një piramidë qeverisë të sistemit drejtësisë, pa sistemet e kontrollit reciprok brenda sistemit dhe pa pavarësinë e tij, dhe me një vetim shumë të mirë, në qofë do kishim qeverisje të vjetër, nuk do vlente për asgjë. Qofë do ruanim të strukturën që kishim, do bënim thjesht vetingun, do bashketonim do të me një sistem të ri, nuk do kishim sistem të ri. Ndryshoi krejt arkitektura. Pikërisht pra ne po them që duhet jemi shumë të kujdesshëm kur themi ka rolin e tij, ka një rol të caktuar të veçantë, në mënyrë të veçantë për integritetin e personave, po pa arkitekturën e tërë sistemit dhe shkëputur vetingu nga arkitektura, bën që të bëhet një vështrim minimalist, i kufizuar, dhe të zbej tërë ato përgjegjësi të mëdha që kemi për zbatimin e reformës më tej. Reforma shumë e gjerë, shumë e madhe. Ka shumë mekanizma brenda. Të cilat qoftë edhe një prej tyre të mos jetë efektiv, kjo reformë kompromentohet. Ndaj dhe unë kam insistuar vazhdimisht edhe në takime të tjera për duke thënë, duke stërë thënë. Vetingu është një prej detyrave që duhet kryer dhe duhet kryer mirë. Çdo detyrë në të reformën duhet kryer me shumë kujdes. Qoftë ngritja e Këshillit të Lartë Gjyqësor, që është qeverisja gjyqësore, qoftë e Këshillit të Lartë Prokurorisë, qoftë këshillit e emërimit të drejtësi, qoftë tërë instrumentet e tjera që ngrihen të inspektorit përgjithshëm, zoti Vasili, thjesht bëjmë disa pyetje që të jenë pak më pyetje perceptimi i deri tanishëm për vetingun është që pasi të ndërtohet kjo strukturë e bllokuar deri tani për shkak të mosmarrveshjes politike, merr fund, paktën unë personalisht kështu e kam perceptimin, merr fund kapja e pushtetit gjyqësor apo në përgjithësi e drejtësisë, sepse nuk është vetëm pushteti gjyqësor, është dhe organet e akuzës, të prokurorisë e tjerë e tjerë, nga pushteti politik. Një histori e shëmtuar e tranzicionit kjo. Do të ndodhi kjo gjë? Është pyetje drejt për drejt. Kjo reformë është ndërtuar mbi këtë premisë. Është pikërisht për t'i shpëtuar kësaj. Për t'i shpëtuar kësaj. Dua t'i bëj edhe një prezantim. Zoti Nesturi ka punuar edhe zëdhën si prokurorisë përgjithshme, që një paga shumë e njëf dhe sistemin. Unë shikoj, Martan, faktin të ke se jemi në një periudhë shumë ndërmjetme, dhe është pjesa më delikate. Pjesë delikate cila faktikisht me shtyret që ka pasur, qoftë çështja e votimit vetingut, qoftë dhe proceseve tjera, rrezikon që ta çojë gjithë procesin në luc. Ta fusin në luc dhe që në fund fundit mund të krijojë probleme të tjera. Po, sepse faktikisht për të shtyrë procesin përpara u vendosin disa afate.
afate të cilat nuk janë respektuar. Dhe përderisa nuk janë respektuar dhe gjithmonë dalin lojërat politike për sa i përket shtyrjes së tyre, atëherë kemi krijuar një situatë ku institucionet veçanta futen në një lloj antikushtetueshmërie. Kemi parasysh faktin që janë miratuar ligje në bazë të kushtetutës së re, ndërkohë që kemi institucione të cilat nga njëra anë nuk mund të operojnë mbi atë bazë, struktura e tyre tashmë ka ndryshuar. Nuk mund të operojnë mbi bazën e sistemit vjetër. Nuk mund të operojnë më, sepse kjo periudhë tranzitore ka një afat, janë vendosur disa afate. Kemi ndërkohë dhe që mund të ketë mbaruar dhe ai mandati për shembull për gjykatësit e lartë. Për gjykatësit e lartë, qoftë avokati i popullit, së shpejti mund të jetë edhe ky e prokurorit përgjithshëm. Pra, futet gjithë sistemi futet në kolaps vetëm për faktin sepse u vendosën disa afate për ta shtyrë, por ndërkohë lojërat politike të cilat po ndodhin faktikisht po e fusin në një lutës nga cila mund të krijoj probleme shumë të rënda për më tej. Dhe kjo fazë ndërmjetshme është shumë e rëndësishme. Zoti Vasili, kam dhe një koment. Në vijim të vërtet të ati shqetësimi që është vërtet një shqetësim madhor. Është vërtet që flitet për lojëra politike. Po ka një problem të atorë që legislacioni miratuar bëri këtë krijoi edhe një problem të ri, të cilin kushtet dhe puritanizmi ekstrem ka bërë të mos kemi, edhe kur procesi politik nuk bën dot asnjë pengesë, ne nuk kemi kandidat. Edhe për këshillin lartë gjyqësor, edhe për këshillin lartë prokurorisë, gjithçka është hapur. Kjo mos ishte faji i nxitueshmërisë bërjes një së këtij ligji. Mund ta diskutojmë edhe atë me mirëkuptimin tuaj. Pra do të thotë, i hapur procesi, pra i hapur, nuk ka numër kandidatësh, bile ka pasur disa kërkesa që i keni përcjell për ta rihapur procesin, cili është një proces edhe ky shumë i gatruar në interpretimin kushtetues. Po hajt jemi dërguar gjithë zemërgjër që të gjejmë interpretime, po themi bypass. Edhe kjo që bëhet sot pikërisht mbi këtë bazë ishte. Për të rregulluar diçka që nuk mund të bëhet dot ndryshim. Por kush i fillestar kishte një defekt, kishte marrë parasysh sa gjykatës kishte në teren. Do të qëndrojmë dhe po, të kualifikuar. Pra do të thotë jemi përballë me një problem të ri. Në këtë moment nuk ka asnjë rol politika. Janë kandidatët. Por ne rezultojnë të gjitha trupat cilat konkuruan, të gjitha kishim kandidat më pak se bëdhe dispozicion. Pra këtu ka një problem. E besoj këtë gjithë. Me gjitha të them, do më sepse gjithë shka po përqendrohet ke ligji vetingut. Do më thënë do votohet, s'do votohet. Dhe ligji vetingut, së pari shpesher interpretohet më tepër që se do jetë mënyra për të ngritur komisionet të cilat do të bëjnë për zgjedhjen e këtyre kandidatëve, qoftë për këshillin e lartë gjyqësorit apo të prokurorisë më tutje. Por mendoj se ajo që shpeshherë nuk thuhet është fakti sepse kjo i hap rrugë nga ana tjetër dhe krijimit të spakut dhe të byrosetimit. Dhe ky është mendoj unë është elementi ke i cili vetë politika ka frikë, sepse mënyra se si është bërë ligji në një farë mënyre, do më thënë dhe me mënyrën e përzjedhjes së kandidaturave të tyre, ku onomoja do luaj një rol vërtet që ka në formë sugjerus, por nga ana tjetër, besoj do ketë një rol shumë ndikues edhe për përzjedhjen e kandidatëve. Që ta shpjegojmë për publikun, se me thënë të drejtën, deri dje, asu nuk e kisha haberin se ç'ishte saktësisht kjo reformë në drejtësi. Ose do ta shpjegoj, ose po do ta shpjegojmë të gjithë bashkë për njerëzit. Që janë këto mekanizma ONM-ja, SPAK-u, këshilli i lartë i gjyqësorit, këshilli i lartë i prokurorisë. Prandaj u them, ONM-ja, të lutem mos fol me sigla, po thuajmë, është operacioni ndërkombëtar. Me akronime. Po, i cili do krefi të gjitha kandidaturat për të parë cilësinë e kandidatëve. Tu është problemi, do më thënë, që ka dalë pak lidhur me çështjen e lishmërisë apo jo, do më thënë, me gjitha jo është miratuar në kushtetut, do më thënë, vetë qeveria shqiptare, parlamenti shqiptare ka bërë media, thirje. Media e qasis, problemi kjo është kjo. Media e qasis, sikur ishte edhe një lojnë dërhyrje juaj për zvaritje në reformës. Do më thënë, do shta kjo është një element që mu të asjeroj, sepse është bërë një letër, ka pas disa deklaratët ministrit Manjani, kështu që është edhe rastit... Problemi ka qenë shumë i qartë dhe i thjeshtë. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit është në kushtetutë. Po kushtetuta parashikon qartë, nuk e them unë, thot kushtetuta, që
raportet me të do të ndërtohen sipas marrëveshjeve ndërkombëtare. O në mëjë në mënyrë jo të drejtë, përdor si arsyetim një përkthim anglisht, që nuk shkon. I cili thotë, marrëveshje ndërkombëtare në fuqi. Marrëveshje ndërkombëtare në fuqi është marrëveshje të cilat janë në fuqi. Kurse marrëveshje ndërkombëtare do thotë që për këtë çështje, ku kemi rënë dakord, do kemi marrëveshje ndërkombëtare e cila përcakton si e ke rolin, si funksionon dhe ç'do drejta ke. Dhe kjo eviton të gjitha llojet e keqkuptimeve. Këtu është fjala për letër këmbimi që ka mbajtur sekretari përgjithshëm apo është diçka më shumë? Kjo është një çështje tjetër. Mund dalim me këtë, po qëndrojmë te thelbi i gjës. Dhe tregje vëmendjes ka qenë, ne kemi kushtetut, të cilën duhet ta respektojmë. Tu nuk ka vend për qëndrime politike, për komente gjithfarësh, edhe banale. Momente të caktuara kam dëgjuar lloj-lloj banalitetesh. Po, shumë prej tyre nuk i kam keqkuptuar se padia është një mësues i keq në shumë raste. Përveç ligësisë. Dhe ka qenë tepër e thjeshtë. Kjo kushtetutë ka këtë detyrim. Nuk e duam. Hajde heqim. Por ama kur e kemi do ta respektojmë. Se çfarë zgjidh për marrëveshjen ndërkombëtare? Zgjidh shumë thjesht. Si e ke rolin? Në çfarë mënyrë do operosh? Si do të marrësh informacionet? Si do të përdorosh dhe ku do e japësh? Dhe veç tjerave ju e dini që ka tagrim për këtë marrëveshje. Ku vot në Shqipërisë, i cili me 71 vota mund votoj, mund të miratojë marrëveshjen ndërkombëtare konkrete për duke specifikuar të gjitha gjërat që duhesh. Procesin e ndryshim e diskutimeve për amendimet kushtetuese. Doli ky problem? Mos kishte pse dilte. Po si ishte? Po nuk ka sepse të dali Aleksandër, sepse i thotë që kjo të funksionojë meqense ti ke bërë një çedim në atë që është suverenitetin të kushtetues dhe ja ke dhënë një dhe një të drejtë, bëhet dhe marrëveshje ndërkombëtare e cila zbërthen që këtë të drejtë që ti ke dhënë, siç thotë ligji marrëveshje ndërkombëtare, e zbërthen në formën dhe në përmbajtjen e tij. Që zbatohet i tillë në këtë mënyrë dhe nuk ishte pse të kishte problem se kushtetuesi ka zgjidhur qartë. Do dilte prap. Do kemi këtë gjë. Në momentin, më fal, në momentin kur ju e përgatitët draftin, po s'ka problem këtu. Problemi shumë s'ka problem sepse ti nuk doli ky problem. Po nuk ishte pse të dilte sepse ti mbasi mbaron më ndiq. Ne bëm këtë gjë dhe thua, në vim kësaj, sikur se bëre 1000 gjëra, do bëje një marrëveshje ndërkombëtare me operacionin, një marrëveshje ndërkombëtare me operacionin ndërkombëtar, e cila nuk kërkon dhe shumë i cilësuar, as 84, as 94, po me 71 vota dhe vë gjë në Komisioni pjesë e cilit ishit ju nuk e bashkangjiti me draftin e të bashkangjiti sepse kjo do të buronte mbasi kushtetuta u miratua. Nuk mbasi kushtetuta miratoi. Ju thoni që kjo është një gjë që i përket parlamentit, nuk do të a miratuan vetingun mbasi miratuan kushtetutën? Dhe kjo do të ndodhe mbrapa. U miratua kushtetuta dhe rriti një seri detyrimesh. Një nga detyrimet ishte edhe ky. Ikim nga kjo pikë. Nikosisht ju kanë dëgjuar që flitej për një bord të ONM-s. Bord operacion. Kushtetuta nuk flet për bord. Nuk ka atribute, nuk i jep asnjë kompetencë dhe asnjë përgjegjësi. Nuk mund të nxjerrësh instrumenta që janë jashtë kushtetutës, të cilat do operojnë në emër të saj. Dhe në këtë, me shumë dëshamirësi, është thënë, hajde i zbërthejmë të gjitha në marrëveshje dhe quajmë ç'të doni dhe japim dhe atribute. Ma bjem dhe akord duke respektuar kushtetutën. Atëherë kush e pengoi? Kush nga kush ishte rezistenca? Ishte kokforcia e ndërkombëtarëve. Kaq. Shumë thjesht. Palët politike s'kishin. S'kishin palët politike. Palët politike kishin gjithçka. Kishin dhe kushtetutën në rregull, kishin vullnetin politik, kishin shumë zotit një majorancë që ishte shumë e thjesht për tu, që s'është kur problem, se ishte me 71 vota. Dhe ç'a bënte? Jepte një mesazh që procesi fillonte në respekt plot kushtetutës. Tash ti bëjmë një reformë në drejtësi dhe fillojmë me bypass e kushtetuese. Tani, nga ndërkombëtarët u referua Aleksandër, nga ndërkombëtarët se ju nuk keni thelluar këtë çështje, por unë jam thelluar dhe jam detyruar ta sqaroj edhe juve dhe publikut. Ndërkombëtarët thoshin, ne do të referohemi marrëveshjes që kemi për stabilizim asociimi. Marrëveshja për stabilizim asociimi ishte një marrëveshje kuadër e gjerë për gjithë procesin e integrimit. Dhe kishte si instrument, dhe kishte si instrument funksionimi Këshillin e Stabilizimit Asociim, që është një organ i tërë, që është fakultativ, këshillimor. Nuk kishte lidhje me një kompetencë të hetimit të drejtë për drejtë të çështjeve siç është të operacionit ndërkombëtar, i cili merr heton. Po e Euralius apo Ubdati kanë pas marrëveshje të veçanta apo absolutisht. Euralius dhe Ubdati janë misionet që ekzistojnë në Shqipëri prej kohësh dhe janë po Euralius që ka asistuar Shqipërinë edhe në përpilimin e gjithë kodeve që ne po ndryshojmë. Edhe të asaj deri ditë që bëmë reform, gjithçka që kemi bërë ne me Euraliusin e kemi bërë. Ne kemi ndryshuar kode në vitin 2013, 14, 15, parë të reformës drejtësi, të cilat e asistuar po nga Euraliusi. Deri ky që ne ka këshilluar po prapë që ti ndryshojmë po. Ky është një ngërç që buroi nga një background të cilin ne duhet ta marrim konsiderat. Pse u bë kaq eminente reformimi i sistemit të drejtësisë në Shqipëri? Ne dim. Pse? Sepse është humbur besueshmëria ndaj klasës politike,
për mënyrën se si e ka trajtuar drejtësin në këto 26 vite. Dhe faktori ndërkombëtar, duke parë këtë krizë që e mbante një status quo të tmerrshme, ndoshta të pakrahasueshme me asnjë nga vendet e rajonit, atëherë kërkoi që të riskonte diçka nga i ashtu quajturi sovraniteti jon. Mund të bëj një korrigjim mjekësor nëse më lejon, pa të prerë fjalën. Të reformën e drejtësi. Dhe tërë korpusi ligjor që kemi ne deri ditën e miratimit të reformës së re, deri në vitin 2016, ka qenë asistuar prej gati 14 apo 15 vjet nga Euralius dhe për shumë vite të tjera nga Obdat. Pra, ata mendojnë që është defekti të njerëzve. Ato janë misione. Jo te korpusi ligjor. Fal, jam monitor. Ju mendoni që është defekti të njerëzit, jo te korpusi ligjor. Problemi do të them këtë gjë. Do të them diçka që qasja ndaj reformës drejtësi kërkon të reflektim të dy anshëm. Politikës me gjithë të vetët, me gjithë instrumentat që ajo ka, por edhe të ndërkombëtarëve, për që kishin bërë deri tani. Pasi, thash, kemi miratuar ndryshime kodesh, të mëdha, se janë ndryshime të mëdha, ndryshime që kërkojnë shumica cilësuara, të cilat janë asistuar edhe ndërtimi institucioneve, në gjithë rastet është miratuar nga ndërkombëtarët. Ja ku është platori që ka qenë në vit parë. S'ka pasur akt i cili nuk ka pasur ose lëndë apo bekimin e tyre. Pra do të them këtë gjë, gjë vetëm që unë do të doja ta thosha ishte që gabimet e klasës politike apo një anshmëri të klasës politike, që kanë qenë të dy anshme. Ka qenë edhe të majta, edhe të djathtë. Se sistemi është alternuar dhe gjithmonë njëtat mekanizma kanë vepruar. Ishte në njërin anë të gjithë palët kishin për të reflektuar. Klasa politike shumë, por ndërkombëtarët kishin vend për të reflektuar. Dhe fetishizimi i tyre në momentet e caktuara ka krijuar që ne në momentet e caktuara mund të kishim qenë më kritik, mund të kishim qenë dhe realist, pasi kam një gjë për të thënë. Ne në një reform ku do kishim qenë më realist, nuk do kishim që të gjitha konkurset që kemi hapur për vetingull, për këshillin e lartë gjyqësor, për këshillin e emërimeve, për këshillin e prokurorisë, të katërta nuk kanë pas kandidaturat e nevojshme për të konkuruar. Në rastin është një tregus ky, të gjitha këto janë bërë me asistim. Ça do të thotë kjo për mua? Kjo do të thotë që ka pasur mungesë realizmi. Pra, për të vlerësuar cilat janë rezurset në Shqipëri. Këto kushte ka. Domethënë është bërë një reformë në epru vet, thonë, pa pasur parasysh se kush është tereni. Sot kemi fal 100 lartë prokurorisë. U paraqit një kandidat më pak në vendet. Ishte i hapur për këtë. Këshilli i lartë gjyqësor po e njëjtë gjë. Këshilli i emërimeve u kritikua bile se ishin 3 për 3. Që s'paku harriti një kishte i përputhur. Kurse i takon vetingut, ishin 21 për 27. A duhet të nxjerrim mësime në komisionin e ndryshimeve kushtetuese? E menduat ju se do të kishte? Është ngritur. Do të kishte krizë për këtë? Është ngritur problemi që kriteret po rrëshqisin drejt kritereve shumë të forta maksimaliste. Unë vetë kam ngritur këtë problem. Dhe në shumë raste ajo që kam bërë edhe në shoqërinë shqiptare dhe në analizën shqiptare, fetishizimi ekstrem i sugjerimeve që vinin nga misione ndërkombëtare, ishte një nga qëndrimet që na çojnë në drejtim duke harruar që Shqipëria nuk është as me 60 milion banor, nuk ka as 30 apo 40 universitete të cilat prodhojnë me bollëk, duke mos përgatitur mekanizma transfuzionale e quaj unë, sepse një nga mesazhet e forta që ne duhet të jepni, për mua është një nga mesazhet e munguar, do të ishte sidomundet ne të thithnim sa më parë në sistem, shumë të reja, apo njerëz që diplomohen dhe studiojnë në shkollat nga më të mirat e Evropës. Ne me mekanizmi që kemi predispozuar, kjo ka vështirësira, pothuajse nuk u fit e pamundësisë. Nuk i fusim dot të rinë dhe shkolluar jashtë në sistem. Unë kam thënë figurativisht edhe ndërkombëtarëve. Edhe në takimet ngushta. Për të huazuar një metaforë nga mjekësia, kam thënë këtë gjë. Qoftë drejtësia është një trup i smur, një smur për momentin që shtrihet, momentin që bëhet reanimacion, pa filluar asnjë kur tjetër, i vjet transfuzion gjaku dhe serume. Transfuzionet janë të prurit e reja. Cila ishte politika e hapjes në këtë drejtim? Pasi ne duhet pranojmë një gjë, dhe kërkush nuk mund të shton dot. Një pjesë e caktuar e klasës gjyqtarëve prokurorëve do ta kalojnë vetingun. Nuk mendoj që do të mendon njëri një situatë ku të gjithë ta nuk do ta kalojnë, se po të ndodhte kjo gjë do ishin mi sekond pas sistem. Absolutisht, po kjo nuk është proces që mbyllet që bëhet me njerëz apo. Sigurisht do shihet ato. Dhe kam publicitet. Dhe kisha përthënë dhe një fjali të fundit. Dhe ne në këtë rast do mbetet një mjaft njerëz. Mjaft nga ata ju e dini që kanë lindur sipas reformës bërë në vitin 1994. Ky është një problem i cili po. Bukur.
Mund të binim në të njëjtën situatë revolucionare. Këtë e kemi, jo, këtë e kemi të konsoliduar, ndërkohë vitet prodhuan prurje të tjera të njerëzve të studiuar në Shqipëri me respekt plot, por edhe në universitetet. Jashtëzakonisht nivelit lart. Ju i dini miq fëmijë, miqve tuaj plot të njerëzve të zakonshëm që studiojnë, të cilët kanë një pafundësi pengesash për të një sistem. Ky është problemi. Frymëre do të thotë një mentalitet i ri. Okej, okay, publicitet kthehemi pas pak. Zoti Vasili, jemi përpara një fakti të ndryshimit të trupit të gjyqësorit dhe të prokurorisë. Në publik është krijuar ideja se kur gjithë kjo trup gjyqësore do merret o do përfundojë në burg, o do përfundojë në rrugë dhe do nxjerrim supermenët e rinj nga hiçi. A ka një si është mënyra e rekrutimit? A ka një mënyrë rigjide të rekrutimit të trupës së re që do bëhet? Jo, un kam qëndroj një herë te kjo pjesë e cila ka ngrënë edhe ka thithur shumë kohë, propagandë, pse jo, etj. Etj. Unë mendoj që në këtë moment koha e propagandës ka kaluar. Është folur kaq shumë në këto 3 vjet për këtë punë, sa s'ka kuptim. Jo, edhe vazhdon e flit edhe në çdo dalje kryeministri thotë gjyqësori ja sa të bëhet reforma. Unë personalisht nuk flas. Nuk flas për një arsye shumë thjesht. Bile dëgjova një që sa të bëhet reforma do vinte më shumë turist, një ministër shumë interesante. Fitori. Janë komentuar nga gjithdon, është unë thua dhe do ha me lukë në Floridë, për nuk shkon kjo. Ne sot kemi, gjithë shka në duhet, gjithë korpusin ligjore kemi ndërtuar, ndryshimin kushtetuese, legjislacionin e gjithë. Ne duhet të aktivizojmë çdo instrument që ky legjislacion zbatohet. Nuk na hyn më në punë propaganda, absolutisht. Na duhet që ky të zbatohet me rigorozitet në radhë parë, pasi në shumë momente jemi përballur me pasaktësira, çështje afatesh, bëm, pse jo, duhet të thonë një ushtym shumë në kushtetut duke futur edhe afate. Në kushtetut flitet edhe me 3 ditë, e me 7 ditë, e me 10 ditë, gjëra që na kanë nxjerr. Po vullneti i mirë politik ka bërë që në fund funit të dalim, të përgjigjemi dalim nga këto ngërçe. Ka vullnet vërtet. Po përderisa miratuam dy vendime për të rihapur se platorë që të jemi objektiv, jo do qëndronim, do ishim puritanët më të mëdhenj të kushtetutës, do ishin vendime të vështira, dhe vendimi i sotëm dhe vendimi i javën parë për të rihapur garë. Flasim megjithatë para shumë se ju thashë ishte çështje vullneti domun praktikisht. Sa edhe këtë gjë, për shkakun që në momentin për shkakun për bordin e monitorimit ndërkombëtar. Do të thonë që qoftë procedura e miratimit ti duhet filloj tani së pari prapë në kuvend. Kështu që edhe kjo shtyrje është. Po jo më ore problemi është i tillë. Ne pranuam dhe raportin e operacionit monitorimit. Ne doon kemi shkelur mbi shumë gjëra vetëm që reforma e drejtësisë. Realisht. Pa dhe pa pasur e kemë raporti ONM-së është pranuar. Pasi bile mbi ato rekomandime, ne bëmë dhe morëm dhe vendimin në kuvënd për të rihapur dhe njërë mundësin e plotësimi dokumentave. Se teorikisht dhe juridikisht, kjo ishte një garë e mbyllur. Ishte një kandidat, garë s'kishte dhe procesi ishte mbyllur. Dhe ne këtu prevaloi vullneti i mirë. Edhe rishikimi sot ishte pikërisht për të shpejtuar maksimalisht të punë që të hapim një garë. Të pak të në barëm etapën e parë. Etapa dytë është shumë e vështirë, etapa dytë është një proces detyrimisht konsensual. Pasi komisionet janë me 6, me 12, që janë të ndarë majorancë opozitë, ku aty kërkohet pastaj vullnet më i gjerë politik. Por atë që shumica ka pasur në dorë, nuk ka hezituar, për mua nuk ka humbur asnjë minutë. Dhe ka pasur një mirëkuptim plot brenda vetes për këtë gjë. Por problemi është që në këtë moment nuk na duhet ta ngarkojmë situatën më. Vetingu nuk është një proces që pret koka. Nuk është një proces një puritanizmi. Sa shtrupa gjyqësore dhe e prokurorëve. Është një proces i fortë i rrept verifikimi. Në themelin e tij është verifikim. Verifikohet çdo dokument, verifikohet pasuria, verifikohen mjaft elemente që janë pjesë të tija. Pra është një proces verifikimi. Qartë. Ka njerëz që mund të rezistojnë, ka njerëz që mund mos i rezistojnë. Ka njerëz që mund mos tjenë për çështje që kanë lidhje me çështje të caktuara delikate, me problemet e pasurisë, por ka të tjerë që mund të kenë për probleme të tjera. Pra domethënë është një verifikim i shumëshëm. Ku do t'i zëvendësoni këta? Si do t'i zëvendësoni? Ky është një problem tjetër më vetë. Shikon, nuk ka se ndryshon numri, nuk ka se ndryshon numri. Faktikisht problemi i ligjit vettingut ka të bëjë me këtë gjë që nëse fillon domethënë hyn në zbatim dhe votohet elementet e parë
në cilat do dalin ato hetimet lidhur me çështjet e prokurorëve apo të gjyqtarëve do fillojnë dalin nga pas një viti. Kështu që është një proces shumë i gjatë i cili do të hajë një 4 vjet apo 5 vjet. Po trupat e rëndësishme siç është trupat më të larta të qeverisë gjyqësore që vjen të parë. Ky është problemi. Ky është elementi i parë. Pra nuk marrim pa kur mund. Nuk marrim sa brenda një prokurori apo gjykatës. Po komisionet të ngrihen. Janë ata me prioritet për tu trajtuar edhe për këtë çështje. Po, edhe për këtë çështje kërkon konkret për Këshillin. Kërkon prapë një interpretim, pasi duhet vendoset edhe një radhë, pasi procesi ishte i gjatë dhe duhet vendosesh në interpretim të pushtetutës, edhe të ligjeve që u miratuan. Ilene sugjerues jemi. Si Ministri i Drejtësisë jemi përpjekur të përgatisim dhe një draft paraprak të një kalendari që është atributi ynë, është atribut në gjithë rastet e kuvendit. Por për të pasur dhe mënyrën si do procedohet, pra për të zgjidhur ato që janë prioritete, kush duhet vetohen atë të parat dhe kush më poshtë, sepse duhet bëjmë sistemin qeverisat. Që mos kemi një kolegjë të vetuar që jetë para, apo këshillë emërimeve të vetuar, nuk kemi, nuk ngrëm dot çështja ngelet ke komisionet tani, sepse komisionet janë pjesa që pjesa shumë e domosdoshme. Pasi miratohet vetingu, pasi miratohet cilish, pra, atëherë të dyja palët, nga që është ndarë 50 me 50, ndaj nuk mund të kalohet dot në këtë formë, nga që si moment garancie ka qenë fakti që ndahet përgjithësia midis opozitës dhe majorancës. Dhe mbi këtë bazë, fakti që opozita nuk merë pjesë në rastin blokon. Konkret, blokon sepse nuk kryota skorumi i nevojshëm për të mbledhur komisionet. Komisioni për jetimin, po, qofte e i për gjykatën, për përgorin, apo e i për ankimin. Ja për shumë ka një gjë, që të vazhdoj idejën e platorit. Që të marim nga lista gri me 79, po marim rasti konkret, një ushtrim konkret, dhe për të kaluar në listën me 21, që kemi, janë këto, duhen detyrimisht 4 vota për të bërë këtë proces. Patjetër. Pra që të kemi mundësi prapë të hapë nga garë. 4 vota ne nuk i disponojmë. Kemi vetëm 3. Nuk po them që komisioni ka drejt marrë dhe nga lista e të çmuar e zezë në kuptimin, po mi merë shqyrton dhe po të doj, mund të bëjë dhe këtë punë, ati duhem 5. Pra, për shkak të vendimarrjes, komisioni duhet të ketë minimumi 5 që të funksionoj. Kuorum për të hapur bletë duhet 4, po duke pasur një votim cilësuar, do të filloj... Nuk mund bëhet pikërisht për korumi, për votim. Zotë Vasili, që ta kaloj këtë pjesën teknike, që në... Kush na garanton në neve që edhe këta prokurorët e rinë që do futën dhe gjykatësit e rinë nuk korruptohen? Jo, problemi që ndron këtu që gjithë sistemi është ndërtuar mbi mekanizme kontroli shumë të fortë. Për çfarë arsye? Ne kemi dy instrumenta të rinj, që është qoftë prokuroria speciale, qoftë byroja e hetimit. Jam besoj instrumente nga atipik për praktikën europiane, sepse byroja e kombëtare e hetimit është një adaptuar modeli absolutisht i që ngjan shumë me modelin amerikan, kuptohet me diferenca të vogla. Prokuroria speciale është e tillë dhe në fund fundit në tehun e punës së tyre nuk do jenë, siç mendohet, thjesht vetëm politika, do jenë të gjithë ata që operojnë në shtet. Sepse ideja është krijuar që byroja e hetimit dhe SPAK-u do të ruajnë shtetin nga korrupsioni politikanëve. Pra, është gjykatë speciale për gjykatë speciale për të gjithë korrupsionin dhe pastrimin e parave. Për të gjithë ata që janë funksione detyra të larta, përfshirë gjyqësor, politike e gjëra tjetër, kanë instrumenta të vigjilimit, se kjo është vigjilosh mbi vendin. Shumë të forta dhe me një autonomi dhe një pavarësi pothuajse të plot. Atëherë sistemi është i paisur dhe me mbrojtësit e tij brenda sistemit. Flas në raport me më parë. Atëherë, për mua ekziston një rrezik tjetër. Deri tashi sistemi ka funksionuar me Këshillin e Lartë të Drejtësisë që kryesoi nga Presidenti i Republikës. Me ligjin e ri bëhen dy korpuse, Këshilli i Lartë i Gjykatës dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë, në një farë mënyrë janë autonom. Po duke qenë se trupa e prokurorëve dhe gjykatëve ka nga 400 secila, paga shumë, mos kemi atë rrezikun që këto dy trupa të bëhen në një farë mënyrë trupa masonësh dhe ndihmojnë njëri tjetrin, emërojnë njëri tjetrin, duke i shpëtuar gjykimit të publikut. Sepse unë duhet të kem besim të një prokuror që është në Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe mos kem besim të një politikan i cili në fund të llogaritë është edhe i votuar nga populli. Jo, me thënë drejtën, unë besoj që në këtë debat, domthonë, ky është konsideruar një debat i shteruar në kryet herës momentin që ne ju futëm reformën e drejtësisë. Dhe pranuam
pranuam një zgjidhje të tillë. Pasi ju keni drejt, ka plot praktika të tjera në Europë dhe në botë që mbajnë sistemin pikërisht kështu. Do zgjedhur nga politikanët e njëri tjetër. Shtetet Bashkuara janë të tillë. Pra, kontrolli domon e zgjedhjeve përmjet politikës është kaq i fortë. Ju e dini shumë mirë që kur ndar votimin ndërmjet Bushit dhe Al Gore-it, ishte e padiskutueshme që gjykatësi filani zgjedhur nga Republikanët do jepte një vendim që dije do nuk ishte kuriozitet për kërkon. Por ne kemi zgjedhur duke pasur akumuluar një negativitet të madh, një mosbesim të madh popullor për sistemin, adaptuam këtë sistem që ja dham ka një mekanizëm zgjedhor i cili nuk është vendi për ta lodhur teleshikuesin me mekanizmat e veta, por që është një mekanizëm që me një qasje garantiste për integritetin e sistemit dhe me mekanizmet e kontrolli që ka brenda, bën që sistemi të premtojë që të jetë një sistem i shëndetshëm dhe imunizim absolut në këtë botë nuk ka, por mekanizmat e kontrollit bëjnë thashë që gjithsesi janë duke qenë më të forta, sigurojnë një integritet më të madh dhe një sistem më të shëndetshëm se sa shumë të shëndetshëm se ky që kemi. Por të themi a priori që sistemi i ri do jetë 100% i pastër, nëse nuk jemi vigjilent mbi të, nuk mund ta bëjmë. Nuk mund ta themi, duhet jemi çdo pjesë e sistemit duhet të funksionojë. Kjo është themi. Ju nuk mendoni që politika të fusi prap duart që në momentin e parë, sepse kontrolli do bëhet nga ILDKP-ja, pra Instituti i Kontrollit Pasurive, thënë me fjalë të varfra, i cili një farë mënyrë është politik, është i zgjedhur nga politika. Jo vetëm këtë. Jo, po them një ndër, pra do kalojmë prap në filtrin e politikës, nuk është e mundur që edhe këtu politika të zgjedhë preferencat e saj të prokurorëve dhe gjykatësve. Tani dhe ne nuk mund ta ekskludojmë politikën se politika në një lloj pikpamje është administratore e jetës së shoqërisë. Dhe ky është atributi i saj. Po në rastin konkret, ne jemi para një reformimi i cili e ka ndryshuar si arkitekturën e deritanishme të sistemit në atë mënyrë që vetë ekspertët, shiko, unë e kam thënë edhe herë tjetër, për këtë debat ndoshta do të ishin të vlefshëm që të flisnin shumë juristët në Shqipëri. Dhe juristët e para i merr vesh publiku se hyn në teknikalitete. Jo, për çështjet kruciale të reformës duhet flisnin ata. Dhe as opinionistët kemi marrë vesh. Jo, ka pas shumë pak debat publik nga me prezencën ekspertëve. Ka pasur me profesionistët, unë pas. Ka pasur disa kryeza të organizuara me avokatët në Vlorë, po me shumë pak. Ky është reforma më e madhe që është bërë ndonjëherë. Vetë e thot politika këtë gjë dhe e ndjejmë edhe ne që është si. Arsye di pse është ai ka ndodhur ajo? Ta them, po duash ta themi me autokritik. Se politika ka mori përsipër të flasë shumë tepër nga ç'i takonte. Prandaj po themu që s'ka nevojë propagandë. Dhe kur flet shumë politika nuk u lë vendin këtyre profesionistëve. Dhe në shumë raste e kemi debatuar çështjen, por ta lëmë që të paktën të kuptojnë njerëzit nga ata që merren me fushën, cilat janë rrisit të të krijojnë dhe një besim të ri. Se po politika ishte në planin që me demek e shkatroj sistemin e drejtësisë, dhe po politika ishte marrë misionin e madh që ta drejtëste. Më fal, zotë ministër, në qose nivellet tuaja partijake të trajtimit të reformës do të mbanin pran laboratorin e konsulencës ekspertuale, nuk do ndodhin këto ngërqe dhe këto devijacione që ne deleguam, shiko. Si e deleguam? Ja ta themu si si. Ja. Jo, mos më kundërshto pa drejt. Jo, me të drejtë, sepse unë e kam ndjekur procesin. Ja ta them unë pse deleguam. Qeveria shqiptare me një vendim politik nuk u bë pjesë në kuptimin aktive e procesit të reformës. Në çfarë sens? As nuk e mori përsipër ta propozonte dhe ekskludoi një nga institucionet kyç të saj, që ishte Ministri i Drejtësisë nga procesi, në kuptimin vullnetar. Pra, evitoi para gjykimin politik. Po evitoi. Bukur. Dhe ja la këtë një komisioni i cili ishte bipartizan politik, por i cili u la ekspertëve të flisin ata. Ekspertët kishin detyrë, në një farë mënyrë dhe komisioni ekspertëve të organizonte ai brenda vetes mënyrën si do të qasej publikut me këtë përgjegjësi të re që mori. Se ju dha kjo përgjegjësi. Njëkohësisht, ju keni parë që ka pasur ekspertë ndërkombëtar, qoftë Euralis dhe Opdatit, dhe ju keni parë një fenomen shumë interesant, të cilën nuk e keni vënë duke shumë. Bile, jo se kam për ty, Sandri, po kolegë të tjerë të tut, kanë qenë shumë të lumtur dhe të egzaltuar që për reformën gjithë ditën e ditës flisnin ambasadorët dhe nuk flisnin ekspertët e Euralis dhe Opdatit. Unë do isha shumë i lumtur dhe si politikan, të rria në poltron dhe të dëgjoja në studion e Dritanit, të ishin këtej të Euralis, këtej të Opdatit, ata si të huaj,
Në një ditë tjetër të ishin ekspertët shqiptarë etj etj të flisin për këtë gjë. Nuk ishte rrezik që të përkthenim gabim ata sepse më duket se shefi gjermanik u përkthim gabim apo jo. Po, pati edhe gabime në përkthim. Ky është i vërtet. Dhe në interpretimin e fundit që bëhet për ONM ka të tilla. Ta mbaroj se do kam një. Do desha të vazhdoj te kjo ide. Dhe sot unë i sfidoj gjithë mediat të më thonë cila ka pasur të ftuar ekspertë e Uralit ose Obdatin studioja vet. Kuptim për të mos folur për politikë. Nuk dalin. Për të zgjidhur, nuk dalin. Ka kërkesa nga moderatorët. Por kërkesa nuk dalin. Por problemi, ama problemi është i tillë. Si t'ia bëjmë që të parët këta nuk e zbatojnë demokracinë. Kemi gjë tjetër, kemi gjë tjetër. Ndërkohë kemi thënë që reforma ka qenë një produkt dhe shpeshherë ka pasur vulën e pa diskutueshme dhe pa komente të tyre. Kjo është thënë. Mbi draftin e tyre, mbi opinionin e Venecias nuk dalim. Mbi opinionet e Uralis nuk dalim, mbi opinionet e Obdatit nuk dalim. Ja, to kanë qenë, to kanë qenë. Mund të themi diçka? Kjo, e fara njërë, mund të këto sepse... i them, nuk i them me dëgjuar, jo, kam qenë edhe në... Dakor. Bilet, po t'japë edhe një shëmbull, simbolik. Ka pas dhe raste, që dhe Komisioni Reformës, ka marë draftin e përfunduar të bërgati në momentin e bërjes mbledhjes nga ekspertë e huaj. Pa pasur kota studioj. E para njërë, unë nuk dhe një... Ska si të keqe, ne kemi pas një besim plot të kata. Kemi besuar të kata. E para njërë, vullneti politik i aktorve që kishin të drejtën e vendimarjes për reformën, në fazën e parë, ishte një vullnet shumë defektos. Ne imbajmë mënd orë të gjata, të ecejakeve dhe të lecemit, nuk po e quaj presion, por të këmgullë shmërisë, së ambasadorve për të avijuar procesin. Mediat kanë transmituar live në orët një të natës takimet që bëshin brenda komisionit në pjesët cilit ishit edhe ju. Dhe në... Në cilat dit? Në ditët kur diskutoheshin qështjet... Ditë gjë miratoj apo më para? Dhe ku do miratoj dhe më para? Shiko, si shë problem? Për qështjet veçanë dhe ju kishit diferenca që ndrimesh. Shiko, me zotin... Mi disë majranës dhe opozitës. Po dhe brënda vetë shumicës. Me zotin Gjafa juve keni pasur probleme. Vjen gjitani. Bile është ajo fraza e fanë të nëmbaroj dashuria, po... Mija, ishte moment besë e emocionaliteti, nuk ishte lidhe... Ma ka pas qëndrime politike që ishte diferencë... Po edhe zotin Manjani dhe të kryoj... Nuk ka pas asë qëndrim zotin Manjani lidur me reformën drejtësi. Jo, për reformën, po për bashkëpunimin dhe për... Kjo është çështje tjetër. Po marim për reformën qëndrim dhe reformën drejtësi. Reformën drejtësi, Sandin, unë kam qenë pjesë e reformës. Dhe nuk ka pasur asë ndarje, apo thyrje, asë karakteritë politikë, asë botë kuptimorë. Ne kemi bërë komentet tona që ishin karakteritë teknikë, përmirësus, të draftit. Gjë që e cila është bërë deri ditën e fundit, jo vetëm nga ne, po dhe nga kolegët tanë Partisë Socialiste, deri dhe në momentin kërë e miratuar draftet. Po të shikosh, po marë një kolegët cilën është e njohër publikisht. Me e shikoj se sa vrede ka pasur, ka bërë Vasilika Hysi, ka bërë sa gjithë komisionin marë së bashku. Po, ka bërë dhe unë vrede, ka bërë Ulqin Maja, ka bërë Rëzim Usmata, dhe këtu nuk ka pas ndarje politike, këtu ka pas një pun për të perfekcionuar produktin. Po përse media e një dhe sëjnë si për ngusë? Raporti i majorancës me opozitën ka pasur hendek. Ka pasur një hendek, lidur qoftë me raportin e... Ju keni përgatitur draftin që do kaloi të nesme në parlament në orën 3 të mëngjesit? Jo, drafti në parlament ishte dakordësia që u prodhua mbas bisedave që Zoti Meta dhe Zoti Han bën, dhe mbasi ndodhi një situatë, cilë është evidente, që, po të më falë pra, zgjidhja propozuar nga Njulandi, nga zonja Viktoria Njuland, dhe Komisioneri Han, për gjetur dakordësinë mes majorancës dhe opozitës, nuk ishte reflektuar nga komisioni. Së është vetëm ai rast? Ishte ky rast i kritik dhe ky ishte debati më i madh. Tashti do flasim gjëra siç janë, jo. Nuk pasaj, ju e dini shumë mirë që jam. E para një ditë unë rigoros ndaj faktit, nuk jam. Unë jam gati të më thuash që kush them të vërtetën. Unë që po të them kam qenë aktor në vit parë i kësaj pune. Nuk u reflektuan dhe detyruam të qëndronim deri vonë, përsëri nuk u reflektuan dhe u reflektuan ditën e 21 korrikut, ku qëndruan të dy ambasadorët, qëndroi Ilir Meta, qëndruan ekspertët derisa u reflektuan asë më shumë dhe asë më pak formule që Viktoria Njullon dhe Komisioneri Han dhanë për zgjidhjen e krizës. Dhe kishte të bënte me paragrafin 88. Ajo kaloi tani. Ka kaluar, nuk ka 40 vota. Ky ishte, jo, ky ishte jo, për ta sqaruar. Por duhet të them, brenda komisionit ka pas jo ndarje politike. Ka pas çështje për formulimin e bëhet, zoti ministër. Ministër, tani çfarë pritet bëhet? Domthon cilat janë mekanizmat që mendohet që mund dalin nga kjo çështje? Opinione, për çfarë arsye? Procesi zhvillohet në
tek avokati popullit në kuvendin e Shqipërisë, është një proces cili reforma zoti Vasili. Reforma ka pas dhe një problem tjetër. Problem ka pas një qasje për shtetin kon sa ministri që kam unë detyrimin ta drejtoj për këto kohë. Ka pas një qasje për të zhvilluar një rol minimalist të Ministrisë së Drejtësisë, një rol cilin e kam kritikuar fort edhe antar komisionit të reformës. E kam mbështetur gjithë duke përfshirë zotin Xhafa, që ishte kryetari i komisionit. Pra ka edhe i ka pas një mos dakordsi për këtë punë, në kuptimin nuk na hynte në punë një rol i tillë, që ishte edhe ky jo realist në ambientin shqiptar ku jetojmë. Një si shpatë demokleut ka qenë që qasja e ndërkombëtarëve është për këtë rol. Ndërkohë që Ministri i Drejtësisë është porta ku shumica e qytetarëve shqiptar natyrshëm gjen veten për depozituar problemet, pakënaqësitë e pafund që lidhen jo vetëm me sistemin e drejtësisë, por edhe mjaft sisteme, mjaft elemente tjera për bërësit sistemi. Megjithatë, durim s'ka asnjë problem, po kjo është çështja. Unë ngrej këtë gjë. Në këtë, po e them për të dhënë një informacion më shumë. Jo, dakor. Jo, e bëra këtë pyetje për këtë gjë, sepse për mua, domethënë, realisht, fakti që do të ngrihen dy institucione të rëndësishme, siç është SPAK-u, domethënë që është gjykata speciale dhe Byroja e Hetimit, dhe me ligjet që janë bërë, faktikisht krijon dy institucione shumë fuqishme, cilat dalin jashtë kontrollit politikës. Dhe ky është elementi që unë besoj dhe dyshoj shumë ke ky fakt që vetë politika nuk është shumë e interesuar, domethënë që të bëhet kjo. Në shturi, një pyetje e kam për zotin Vasili, sepse sot zoti Berisha ka thënë që reforma është bërë nga soroistët, është ndikuar dhe ata e kanë favorizuar reformën që ta bëjë të jetë në favor të zotit Rama. A kemi një hedhje poshtë të gjithë kësaj pune që është bërë dhe opozita nuk do jetë bashkëpunuese këtë etutje? Nuk e di se ç'është bën opozita dhe komentoj gjërat e opozitës. Kjo është e rëndësishme, është një ose konstatimi juaj ka dy anë. A ka qenë Fondacioni Soros një aktor? Kjo është tjetër meselë. Ka qenë Berisha? Po, është lista e internetit të ndihmës për reformën. Është qartë, jo, ka qenë konsideruar aktor kyç, jo nga unë. Po, Berisha thot që ka qenë për të favorizuar, për të kapur drejtsinë Rama për 30 vjet të ardhshme. Tani, çfarë interpretime për Berisha janë, është edhe Berisha. Po juve, ndani të njëjtin mendim për këtë që... Unë jam nga ata njerëz që kanë votuar reformën. Dhe vota ime 5 në komisionin e posaçëm ka ndarë që reforma të shkonte përpara dhe vetingu të shkonte përpara mos shkonte. Ta lëm. Kështu që nuk është pyetje për mua. Jo, Berisha, ja ta lëm fishën. Berisha, jo, jo, po Berisha është një nxitës, është e thatë edhe vet, e thatë edhe vet që bllokohen komisionet. Patyshim. Jo, lidhë me të njëjtën temë, domethënë me që nuk do zoti ministri të komentoj Berishën në rastin konkret, por kemi dakord. Kemi letër të cilat dolën mediat së fundmit të gjatë senatorëve amerikan lidhur me këtë me këtë problem. Kjo hyn politike kemi në pjesën tjetër. Atë publicitet pjesën tjetër. Zoti Vasili, që të jemi konkret, se publiku t'i intereson se kur do filloj të jetë operative reforma, ose më sakt sistemi i ri i drejtësisë. Do duhet shumë kohë që të mbaroj gjithë kjo procedurë, vetingu, krimi spakut i byros. Një pjesë institucione mund të në rrugë e sipër do fillojnë ndërtohen. Por të gjithë institucionet, në mënyrë të veçantë, koha drejtuese të qeverisjes, gjithë kanë detyrimin që të nështrojnë vetingut. Dhe në rast se ky proces nuk ecën përpara, ju e kuptoni që ne do ndodhemi përpara një situate, raport me publikun, që të kemi institucionet dhe njerëzve të cilët nuk i kanë kaluar vetingun, ne kemi kryuar këtë pritshmëri që këta do kenë integritet sepse do kenë kaluar vetingun. Apo jo. Kjo është një në publik edhe perceptuar kjo që PS-ja e do vetingun, nuk e do LSI-ja me tani un po flas perceptimin e publikut në këtë aspekt që do të ke PD. Domethënë nuk e do PD-ja se ka dalë në shërbim dhe LSI-ja po saboton nga brenda. Pak të bëjmë një pyetje. Ktu hyn edhe thënia e Fatmir Xhafës, se un prandaj jo më kot ju pyet, a që mbaroi qetësia po thë. Mi më mirë shikoj, problemi është dhe ne duhet ta orientojmë publikun. Mbaroj dashuria të ruajmë qetësinë. Këto janë historira, figuracione që nuk kanë lidhje me politikën. Problemi qëndron këtu. Kemi një qendrim që është publik. Dhe kokë fort. Kushdo që ka... Më falë, me politikën kanë të bëjnë, nuk kanë të bëjnë me shtetin.
Po ti se kanë bën me shtetin Aleksandër, me shtetin kanë bën ato se si bën te katër vota. Dhe kur bën, kur nuk bën palësin, të tëra ata që janë të tromaksur në trut e kokës dhe thonë që Lësia jo e dojë, po se do, thonë që janë mirë nga mendja. Sepse 84 vota bën me Lësin. Që të bën 5 vota në komision të reformës, ishte që un të merr një vendim politik timin, siç e kisha në përputhje me partinë time, thosha po. Edhe një reformë që kisha momente të caktuara, kisha rezerva të forta të cilat po verifikohen. Pasi nuk vepronte logjike ftoht, po vepronte kjo je me partin, je kundra partin. Qëndrimi pro dhe kundra Stalinit, thoshte baba im në vitet 50, e më the thash. Kjo kërkonte qëndrim po kok ftoht. Kok ftoht do të thotë, hajde të bëjmë një reformë sa më të mirë të çojmë përpara. Përse edhe kon kush është pro dhe kush është kundër, duhet ndajmë këtë gjë kush është pro realisht dhe kush është pro propagandistisht. Unë për veten time kam vetëm një pro. Pronë e kam institucionale. Votën ja kushtigji dhe hajde të futemi ta veprojmë. Nuk mund bëj një ndryrje, mund deklarime në publik. Dakor, mund bëj një ndryrje? Më thuaj një rast që politika nuk ka pretenduar që të bëj reformën më të shkëlqyer siç është shprehur dhe vazhdontare dhe ka rezultuar po kaq e dështuar. Pra, këtu është çështja e besueshmërisë më. Po më po besueshmërinë, besueshmërinë e kaluar masën e premtimit dhe e keni konsumuar kohën e premtimit. Nuk kam nuk them individualisht, po flas tani si klasë politike. Lësia nuk ka, Lësia ka bër shërbim një ide. Na duhet shumë konstruktivitet dhe shumë konsensualitet që të shpëtojmë mekanizmave apo të takticizmave dinake të politikës. Sot nëse ka një gjë me të cilën ne e vëmë në vështirësi, së paku politikisht dhe moralisht opozitën, është që ti e ke votuar me 120 vota kushtetutën, pse pengon dhe si nuk voton vetin? Ma ju një vetë politikan, po prit, prit, sikur prit, dinakëria prit, është vetëm hise të tjerve, nuk ka të bëj me ju fare. Prit, un jam detyruar të qas për veten tim. Pra, s'kam punë me hisen e tjerve, kam të ndarë unë punët e mia. I kam shumë qarta. Ju nuk keni fare hise dinakërie në qendrimet politike? Qendrimi është evident. Unë nuk do merrem me dinakëri, nuk merrem edhe ata që kanë këmbë. Me dinakërit supozuar do merrem unë. Jo, jo. Apo që të kënaq këshërin apo vanitetin e dikujt. Jo. Unë jam këtu për këtë punë. Unë them këtë gjë, që zhbllokoj këtë sistem dhe them që konsensualiteti është një investim të cilit nuk i shkarja nga ky është i vështirë. Dhe i vetmi rast ku raportet majorancë opozit vështirësohen është në raport konsensualitetin ka një detyrim madh politike, ka Partia Demokratike. Sepse ka dhënë atë votë atje. Kurse, jashtë i konsensualitetit, sot do flistim për reformë tërësisht një anshme dhe legjitime për të bojkotuar nga të tjerët. Sot kanë obligimin moral dhe politik të një vote të cilës ne i bëm shërbim pa asnjë lloj dinagërie dhe pa asnjë lloj gjë. Dinagëri, po, dinagëri do kishte qenë, hajtë ta votojmë në mënyrë të një anshme, le të bllokohet, mos ketë asnjë detyrim opozita le ta bojkotoj, le të mbyllet procesi integrimit, mos ta marrim rekomandimin pozitiv, dhe ne të kënaqeshim fort në dorë. Se faktori ndërkombëtar ju vuri në një detyrim, bile mori atributet e një negociatori kaq këmbgulës dhe të palodhur sa faktori ndërkombëtar, madje më shumë se faktori ndërkombëtar. Nuk është kaq e thjeshtë sa e paraqis. Jo, jo, është shumë e komplikuar, po ti e thjeshton, nuk e di pse dhe pse s'do ta ndjekësh logjikën. Por te faktori ndërkombëtar që me të cilin ne po shkonim deri në votimin e anshëm, Lësia pa dinakërira. Por me shumë sinqeritet, për një sinqeritet ju shërben të gjitha palëve. Bëri shërbim konsensualitetit. Ky ishte qëndrim luajal në politik. A ka njëri që e bezdis luajaliteti Lësisë? Po mirë, punë e tij, nuk është problemi ynë. Ky nuk ishte investim për Lësinë. Ky ishte investim për Shqipërinë. Nuk fitonte asgjë Lësia nga kjo gjë. Absolutisht. As nuk ka fitonte as në 2008 kur mbushte sheshet për mbrojtje kushtetutën. Ky ka qenë një qëndrim fare i ndershëm. Se si kanë luajtur partitë e tjera taktikisht për bllokuar njëri tjetrin, a për të kapur sistemin, ne kemi qenë jashtë asaj gjë. Në tërë sistemin kur nuk kemi propozuar një gjykatë se për një prokuror, s'ka asnjë që t'jeti propozuar nga ne, në asnjë rast, edhe në 13 vjetë që jemi politik, po, në dy majorantët që jemi qënë, ju pretendoni që ta bëni këtë gjë publikisht? Si ta bëni publikisht? Po më ka një propozim, propozim, Aleksandër ti po më qëtë për ca gjera po më qëtë, ore propozimit janë bërë nga partit konkretë. Ne kemi ardhur këtu për propozimit nga qënë konkretë. Diskutim më të sinqertë. Se nuk është puna gjë. Po shiko, aftësia e qytetarit dhe inteligjenca e qytetarit është dallon matan asaj fjale, sepse me fjalë shumë e thjeshtë, por Shqipëria është e bukur me fjalët e politikanëve. Jo, ore këto janë fjalë apo Shqipëria është e deformuar në realitetin konkret për shkak të politikës. Propozim të caktuar. Dhe propozim nga qenë, o nga Partia Demokratike, o nga Partia Socialiste, këto vite. Po them, u thash një fakt shumë thjesht. Nuk ka pasur as edhe një gjykatës të propozuar nga ne. Kemi pas atribute dhe nuk e kemi përdorur. Ky është fakt.
ti ke një fakt kundër, më thuaj, ti Petrit nuk je i sinqert, po gënjen. Do pranoj, do them po. Ka mekanizma, politika ka pasur mekanizmat e veta për të ndulgjuar, për të ndulgjuar mbi sistemin, për të ndikuar mbi sistemin, për të paraqitur persona dhe përfaqësues në sistem. Jo në mënyrë të drejtë për drejtë, jo flagrante, por përmes mekanizmave se kshu ka qenë. Çfarë kanë qenë debatet më fal? Po thua, po ka mundsi të them, a ka mundsi si kanë qenë debatet për në KLD, midis ministrit të drejtësisë, presidentit të Republikës, nuk po them të tanishmin, po them në përgjithësi. Po çka ka qenë? Pse është bërë ai debat, ai diskutim? Shiko, po për shkarkime. Jo, jo, fal, fal. Po bëj se kjo është, duket sikur de facto ti vëm gjërat me radhë. Po, po kthehem brapa. Po. Ikëm nga katër. Kthehem brapa sepse po them se thotë ne asnjëherë nuk kemi propozuar një emër konkret. Jo, po është vërtet. Po çfarë vërtet? Publikisht ju s'mund ta bëni. Po kishim ose kemi qenë pjesë e majorancave. Jo, dakor. Un po flas, ti po flet për çfarë Rafana. Reforma juaj ka ndikuar për shkarkimin e prokurorit përgjithshëm. Si si un po flas konkretisht. Se kemi propozuar ne. Ka pasur cili kujt autoritet për vendosjen e shkarkimit dhe emërimit të prokurorit përgjithshëm. Si ka autoritet për shkarkimin? Ndikim në parlament. Si ndikim? Po si? Kemi propozuar ne prokurorin përgjithshëm në cilin rast? Nuk e keni propozuar, por keni qenë faktor vendosës. Po ne kemi qenë, kemi pasur i kemi pasur vota në parlament, por nuk kemi. Po se the që ne nuk kemi propozuar. Po se kemi propozuar ne. Por ka një propozim çdo forcë politike pas drejtë, po e di si është problemi, Aleksandri ke marrë përsipër ta amnistosh gjithë të pamundur. Po s'po amnistosh, s'ka asgjë. Është pamundur kjo. Lëre këtë mision se nuk e bën dot sot. Problemi është dill, të tërë kanë janë propozuar o nga Partia Demokratike, o nga Partia Socialiste. Këti realiteti ti s'ke çaj ndryshon asgjë. Se kshu është. Jo se e them unë. Të tërë kanë pasur një propozim politik të firmosur nga deputetët për katës dhe mirë kanë bërë se ka gjenë drejtën e tyre kushtetuese. Nuk kanë bërë në shkelje. Por ne nuk e kemi bërë në asnjë rast. Nuk e kemi ushtruar këtë mundësi. Kaq. Atëherë, dhe kjo është një gjë që s'lëviz. Dhe kjo është fare është në sinqeritetin tim. Dhe kjo dhe këtë s'mimponon, nuk më sugjeron dot një gjë tjetër. Të ta refuzoj cilësimi ke marrë, çfarë ta amnistoj? Jo, jo, për çfarë? Un po them qartë tim, çfarë më intereson? Jo, po si ti thua, ka mekanizma të tjera, un po them nuk e kemi pas. Pse do të bie mekanizma të tjera, po ti se kam interesin zgjedh vet. Po e zgjedh vet. Po kur nuk e ushtron partitokracia jone sot me i ka pas këto mundësi për ta kontrolluar. Un po flas për sistemin, për atë po flasim, nuk po them një forcë politike. Dakor. Nuk, po që se flasim politikën tërësi, hajde atë tërgoj. Po flisit për partinë tuaj. Po pra, po se ka bërë. Ku lindi ky diskutim? Po se ka bërë. Zoti Vasili. Ky sistem, sistemi gjyqësor, për cilin është edhe më i ndjeshëm publiku dhe që mendon që është i korruptuar. Kur mendoni që mund të jetë operativ, sistemi i ri me gjykatë të ri të filtruar të do haj kohën e ti, po va them paraprakisht, edhe në gjithë shka që është miratuar në paket në ligjeve, në 27 ligjeve të tjera cilët janë në miratime sipër, është një proces, do jetë një proces jo i shkurtër. Nuk është një proces do ndodhi as sot për nesër, as sot për 3 muaj, apo 6, apo 9 muaj. Edhe si mund të ketë mirë kuptimin e plot të PD-s. Janë kohë të tëra, janë kohë cilët do përdoren, janë kohë juridike, afate ankimimi e një seri gjëra që kërkojnë kohën e vetë. Rindërtosh një sistem e parë kërkon kohën e tij. Nuk është për një 4 vjeçar? Jo, po të kemi ritme më të shpejta, 3 vjeçari parë e konfiguron, besoj në mënyrë përgjithsisht konturet tërësore të sistemit të jep. Por sigurisht është një proces që do të themi në mënyrë fare perfekte 5 vjet do të ishin një pothuaj një konfigurim total deri në 5 vjet. Ta bëj një pyetje, zotë ministri. Zotë Ministër, kjo periudhe transitore deri në implementimin e këtyre ndryshimeve kushtetuese, po shkakton një precedent të bashkëjetesës së vakumit me ilegjitimitetin kushtetues, brenda sistemit po flasë, dhe si mund të te i kalohen, se kjo mund, në pipamjen juridike, kjo është vërtet një nga çështjet më kruciale. Problem shumë i vërtet, është edhe problemi madh. Pasi, parashikimi disa afateve shumë të përcaktuara në mënyrë strikte. Thashë kushtetutë është folur me ditë. Ajo që thon. Një gjë që me thënë drejtën shmanget në mënyrë kategorike në të gjitha kushtetutat. Pasi afatet janë një edhe vetë ligjet përgjithsisht u shmangen përcaktime me strikte me ditë, dhe u lënë akteve tjera më poshtme për ta bërë mund, domthonë më të fleksibël situatën dhe për të ruajtur principet, po për të krijuar dhe praktikshmërinë e zbatimit të ligjeve. Dhe besoj që do ketë momente caktuara të tjera përsëri ku do na duhet të interpretojmë,
të kërkojmë të gjejmë zgjidhje, sepse kemi plot rasti që dalim jashtë afateve. Dhe vakumi është evident. Ky legjitimitet mund të ndikojë në procesin zgjedhor? Tani, çdo vakum, besoj që nuk është ndikues pozitiv, është ndikues negativ. Vakumi është një tokë askujt, fund-fundit. Do, pavarësisht se ka figurat juridike që ndodhen brenda profesionale, por përgjithësisht, gjithsesi dhe hutimi, konfuzioni nuk janë në të mirë të as të procesi zgjedhor është një prej tyre, po mua për te procesi zgjedhor më intereson e përditshme e qytetarëve, sepse atje referon probleme. Një qytetar mund të sa shqetësoj fare sistemi zgjedhor në një sekondë vetëm, shqetëson një hall shumë i madh, mund të ketë një krim që i ka ndodhur, mund të ketë një grabitje të madhe, po mund të ketë çështje pasurisë që kanë. Po çështje pasurisë një problem vetëm, por ka çështje të mëdha që janë që lidhen me krime, me situata shumë dhimbshme. Do është një përditshmëri që vetë gjykata siç dihet dhe vetë sistemi është i mbi ngarkuar me çështje. Mbi ngarkesa është ne kemi gjykata në Shqipëri që kanë një mbi ngarkesë thuajse të frikshme. Është folur shpeshherë. Zoti Nesturi, doja t'ju pyes një juve. Sistemi i seleksionimit të gjykatës dhe prokurorëve, a është një sistem spartan i cili mund të krijojë problematik në rekrutimin e personelit? Është shprehur shpeshherë kjo gjë, pasi mënyra domethënë e përzgjedhjes së tyre është shumë e rrept. Domethënë që duhet marrin, spari duhet marrin një atë certifikat në bardh pikërisht nga komisionet dhe nga këshillat përkatëse, qoftë i prokurorisë apo i gjykatës, se varet nga kush është. Dhe ideja ndërkombëtarëve ka qenë domethënë që kemi dihet që kemi një sistem i cili është i korruptuar, ka shumë defekte, ka shumë probleme dhe së paku të ngrenë dy institucionet, cilat ata mendojnë që do jenë lëndë e pastër, një pemë e pastër në një ambient i cili ka probleme shumë të mëdhaja, dhe mënyra për të mos u infektuar nga ambienti përreth është duke operuar nëpërmjet rregullave shumë të ashpra dhe spartane. Kjo jo vetëm çfarë përfshin ato? Kjo jo vetëm për sa i përket mënyrës se si do të përzihen, pra që nuk kanë defekte, nuk kanë probleme çështjes së ndikimit të tyre, domethënë pasuri etj., por edhe në kontrollin e vazhdueshëm gjatë punës së tyre. Kjo ka të bëjë dhe mënyra se si do të kontrollohen ato është vërtet shumë e ashpër, sepse në një farë mënyrë edhe i veçon nga ana sociale, krijohet një trup e cila faktikisht e ka të vështirë dhe të komunikojë me jashtë, pasi spari, domethënë duhet të ketë marr certifikatën e pastërtisë dhe për këtë do janë pyetur gjitha institucionet. Përkatëse, qoftë ajo e deklarimit pasurive, kaloj, e inteligjente, por njëkohësisht edhe problemi tjetër që ka të bëjë me, sepse aty është shkruar, edhe informacione tjera analoge, cilat mund t'i kemë ndërkombëtarët. Pra, edhe është parashikuar edhe ky fluks informacioni cili nuk është nga institucionet shqiptare. Po kështu edhe pastaj më vonë gjatë punës. Do po dhëmë, janë gjithë rrethi ti familjar, do e gjithmonë vëzhgim, qoftë në anë pasurore, qoftë telefonat e tjerë, do më dhe për të bërë një telefon, në qoftë se i baron bateria, dhe do të marri me telefon e dikuj tjetër, a i është i detyruar që ta deklaroj këtë gjë, këtë oficeri përgjegjës, që unë kam bërë një telefonat, se mëse më kam baruar bateria. Për ndryshe, në qoftë se kjo nuk ndikon, ose nuk raportohen, apo ka dyshime, ai jo se mund bëhet gjë, do më thënë, në sensin ligjor, e pasoja dhe... por a i humbet besueshmërinë dhe mbi këtë basë pastaj mund të edhe të largohet nga institucion. Ka në vëndet të tjera të tilë sistem? Jo, ka që të ashpra, as Rumania, as Kroatia që merën si ekzemplar? Nuk e ditë këtë pasur. Dhe kjo është vërtet një problem, unë shikoj dhe një loj stepi edhe të prokurorëve apo të gjyqtarëve të veçantë për të marë pjesë në këtë loj gjëja. Ndoshta, domon, në aspektin ideal është vërtet një institucion i cili është mirë edhe për faktin, domodin, kur jemi mësuar tashmë që vetë drejtësia, qoftë gjykatat apo prokuroria, ka qenë ndikuar nga politika. Kjo e pret në mënyrë shumë të madhe, ndikimin dhe e politikës në këto. Por i bënde edhe më të fuqishëm. Edhe këtu është, besoj, është edhe frika e politikës në këtë aspekt. Sepse një prokuror i fuqishëm mund të hapi shumë probleme për këtë gjë. E në qofë se po themi për çështje zgjedhore, unë besoj se kjo mund ndikoj shumë edhe
një rikonfigurim të ri edhe të vetë pjestarve të klasës politike. Do shofim që mund kemi një ndryshim goçat madh. A është rreziku i abuzimit nga ana e prokurorisë dhe gjykatës me gjithë këtë plot fuqishmëri që ka? Abuzim në pushtet, në kuptimin e mirëfill të fjalës. Bëhet një pushtet i fuqishëm. Besoj që është e vërtet që një prokurori me atributet tilla ka pushtet fuqishëm. Por kjo është një marrëveshje madhe politike për t'ia dhënë këtë pushtet në një moment të caktuar, pasi mosbesimi ka prodhuar një zgjidhje të tillë, që është edhe një zgjidhje shumë e fortë. Është e vërtet që legjislacioni i përdorësh të mjaft i rrept në këtë drejtim. Në fund të fundit, çdo reform ka një provë të testit sa i ka kohën. Do jemi këtu për të parë efektivitetin, jo efektivitetin e tjera e tjera. Sot kemi detyrimin, kemi pas detyrimin që të gjithë që të ofroni maksimumin e koncesionit, e vullnetit, e mirëkuptimit politik, që të ndërtojmë sa mekanizmat cilat spaku publiku t'i besoj. Ama në rast se ky pushtet përdoret mirë, apo abuzohet me këtë pushtet, sigurisht ndaj çdo lloj abuzimi ka mekanizmat cilat, për cilat reagohet. Nuk ka një pushtet i cili mund të abuzoj pa fund, dhe të gjithë të asistojnë në qetësi dhe të shikojnë se si shpëtuan nga një abuzim i vjetër dhe rindërtuan një abuzim të ri. Por, në fund të fundit, momentin e parë, kemi pranuar që të gjithë që do i qëndrojmë këtij standardi. Standardi të ri. Nuk kemi asnjë garanci morale që këta prokurorë janë edhe gjykatës mund të jenë të përkryer. Garanci morale ne përpjekur të ndërtojmë duke thënë që këta njerëz të cilët pranojnë të kenë të jenë të kontroluar. Po flasim për SPAK-un, për gjykatën speciale. Për prokurorin speciale. Që të bie që Robocopin, dhe ashtu futin në kompjuter në ato krimeve të rënda. Që zëvendësojnë krimeve të rënda. Do, zëvendësojnë krimeve të rënda. Në fund të fundit, qoftë duam të bëhemi, në kuptimin e më të mirë të fjalës, pozitivisht, ne kishim një eksperiment shumë pozitive me gjykatën e krimeve të rënda. Që ishte një gjykatë e cila është konsideruar një histori suksesi në drejtinë shqiptare. Dhe besoj që analogjit gjithmonë janë jo të sakta, po përpiqet të ecet në atë rrugë të asaj, sigurisht duke thelluar këtë gjë dhe duke pasur edhe një instrument si kush është prokuroria speciale dhe biroja e hetimit, sigurisht e themeli gjës ka qenë për të prur një lëndë të parë, pra provën më të konsoliduar, dosje më të qepura mirë, të cilat nuk japin mundësinë interpretimeve gjithfarësh, sepse dosjet e qepura keq apo të ndërtuara me defektet mëdha, japi mundësi dhe gjykatës që t'japi vendime shumë të ndryshme. Pra, gjithë mekanizmi ka qenë të forcohemi në drejtim të ndërtimit çështjeve, në mënyrë të veçantë çështjeve të mëdha, si janë çështje, ajo trajton, nuk trajton çështjet e zakonit. Sa i besohet për shkak të autonomisë? Të autonomisë, sigurisht autonomia është instrumenti themelor të cilit ne i kemi dhënë një paragjykim pozitiv. Pra, do të thotë, e kemi besuar si të tillë. Do mbi pavarësinë kemi ndërtuar atë premisë që do ketë sukses. E gjitha kjo vjen pikërisht sepse klasa politike nuk arriti dot, domethënë, pavarësisht mënyrave dhe futjes së programeve apo të ndjekjeve qoftë nga misionet e ndryshme, nuk arriti të prodhojë një drejtësi e cila të jepte garanci për këtë gjë. Kështu që në rastin konkret, ne kemi dhënë faktikisht sovranitet. Kemi dhënë sovranitet, domethënë duke futur ndërkombëtarët si garant që të na ti e ti garant, do më thënë që do kemi një drejtësi të pastër apo të drejtë. Okay. Kështu që mbi këtë bazë, do më thënë... Drejtësi me integritet, themi. Po. Atëhere, të kalujem të politika, sepse kjo është edhe pjesa e cila është në fokus në këto momente. Zoti Vasili, për para disa ditësh, kryeministri Zoti Rama u shpreh që mundësia e një koalicioni me LSI-n nga 1 deri në 10 është 10. Jeni në DNI juve që... Se kam gjuaj deklaratil. Është tundur shtypi. E ka bërë të Sokol Balla në Top Story, kur i kërkuan se sa është mundësia. Që... Se kam, duke mos e të gjuar dhe duke marrë ndofta jashtë kontekstit, nuk jam gjithë në ta komentojt me thënë. Po juve vetë e mendoni të mundshëm një koalicion me Partinë Socialiste? Por ne në koalicion me Partinë Socialiste jemi, nuk është që koalicion me Partinë Socialiste është një ngjarje. Po flasim gjithmonë në momentin e tij. Ne kemi një koalicion i cili është në maksimumin e vet të përballet me vazhdon të përballet me sfida të mëdha, të cilat i bashkëndajmë. Këshilltari i Zotit Rama, Zoti Batona Xhiu, ka shkruar dhe ka deklaruar që koalicioni. Këshilltari i Zotit Rama Batona Xhiu? Me sa diun po. Zyrtar. Zyrtar. A nuk e di.
ka deklaruar që LSI-a është një helm. Jemi në kabinet. Është një helm dhe duhet larguar në zgjedhjet e ardhshme. Pse Batoni është toksikolog kështu, se me që unë jam edhe mjek edhe merr vesh nga helmet, kështu ka filluar merret me këtë punë. Po, e mendoni që i ka thënë Zoti Rama, apo ka bërën kokët vetë? Ja, nuk merrem, nuk s'kam më të bëj hamëndësime të kësaj natyre, edhe më ndihmon shumë profesioni, me thënë drejtën, profesioni mirë mjekësia, në shumë raste të nxjerrë nga situata, jo çdo lloj përçartje meriton koment, besoj apo jo. Kemi pasur dhe deklarata të tilla nëse nga kryeministri Rama, të paktën këtë shpresoj që e keni dëgjuar, që ka thënë nëse LSI-a nuk do të kthehet te martesa e vjetër, neve jemi gati të vazhdojmë me LSI-n. Më thënë drejtë, këto metaforat më thënë drejtën edhe të karakterit erotik, edhe të karakterit nuk i kam administruar mirë dhe nuk i përdor, më thënë drejtën, vetë edhe kam vështirë të interpretoj të tjerë, domethënë. Po eksperienca e martesave të gjata të çon nga të shumta të çon nga njëherë për të përdorur të këtilla metafora. Unë si përdor. Edhe pëlqen përgjithsisht që në politikë të flas pa figura, se figurat janë një vështirësi e re që i shton politikës për pos keqkuptimeve që ka vetë politika brenda. Do t'ju lë fjalën kolegëve, por dua edhe një përgjigje për sa i përket Zotit Tahiri. U komentua nga analistët, pavarësisht emrin e keq që kemi, si një viktim e Zotit Meta, i cili nuk kishte dëshirë që ta kishte Zotin Tahiri në zgjedhje prezent në Ministrinë e Brendshme. E mendoni që Zoti Meta ndikoi, ishte një ndër faktorët që ndikoi në shkarkimin e tij? S'kishte asnjë lidhje. Ky është një interpretim pa kuptim. Unë asnjëherë nuk i kam komentuar asnjë lloj ndryshimi që kryeministri bën. Zoti Meta ka pasur vazhdimisht kritika të hapta publike kur ka trajtuar çështjen e Ashashit, ashashëzimit të vendit. Po Ashashi është kritikuar edhe nga kush e di se sa ndërkombëtar. Jo më lart sot ministri Rendi, është përgjegjës dhe Meta është nga ata që kanë dorë të vendosë veten për ministrin Rendi. Sot jo më lart nga sot pati prapë një koment të ambasadorit Lu për luftën e krimit dhe drogave të rrezikshme etj etj, ka qenë një shqetësim i kaheshëm që ka kaluar në kufit e Shqipërisë. Besoj që kolegët tuaj nëpër botë kanë komentuar. Bashkë me këtë, koment të gjithë kanë bërë komente sepse është një shqetësim publik dhe në asnjë rast nuk është as emërtuar as në gojë në asnjë rast nga Zoti Meta, emri i Zotit Tahir. Dhe ka qenë krejtësisht jashtë interesit të këtij komenti, për sa e takon çështjeve që kanë të bëjnë brenda ekuilibrave që ka dhe zgjedhjeve që kryeministri bën, aq më tepër në formatin e politik të që ka Partia Socialiste në përfaqësimin e qeverisë, ku sigurisht Zoti Rama është ka të gjithë autoritetin edhe kushtetues, po edhe politik, se është një herëz edhe kryeministër, por edhe kryetari i Partisë Socialiste që të bëjë zëvendësimet që ai dhe i motivoi fare qartë, pasi në funksion të kësaj bërë jo një ndryshim, bërë katër ndryshime, të cilat i motivoi pikërisht. Si aleatë është i detyruar të konsultohet me juve, jo, po, sepse përgjegjësit i merrni edhe juve. Ai shpjegoi qartë që pati një zgjedhje taktike, donte të përforconte punën e tij elektorale dhe në parti dhe bëri zgjedhjen e tij. Zoti Vasili, nuk kam besoj të bëj një koment për këtë çështje. Publiku do t'ju amnistojë juve kur të vi puna për gjendjen e hashashizimit të vendit. Pak. Jo, problemi, më bëri një pyetje konkrete për këtë çështje. Ky është komenti im. Unë Zoti Tahiri ka pasur gjithë qetësinë e dashurinë e Zotit Meta në ushtrimin e mandatit. I ka pasur nevojë dhe ka pasur gjithë dashurinë dhe qetësinë që duhet të kishte nga kryeministri Rama sepse ka qenë kryeministri ai që janë prori ti direkt, siç kur është dhe kryeministri, është dhe prori im, edhe i ministrave të tjerë që nuk përfaqësojnë Partinë Socialiste për LSI-n, dhe këtu çështja mbyllet. Ne kemi një pror që është Edi Rama. A jeni konsultuar për Zotin Xhafa për të bërë si parti e koalicionit, për që të bëjë ministri i brendshëm? Unë nuk kam pse konsultohet me mua me Zotin Meta. Dhe ju i diskutoni në forum me partisë, nuk besoj se është kaq kulte. Kjo ka qenë zgjedhje kryeministre dhe ai është sovran në këtë zgjedhje ti, edhe politike, po edhe kushtetuese. Zoti ka një dilemë nga ajo që është kërkesa më evidente në skenën politike. Ç'mendoni ju si nën kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim për pretendimin e opozitës për qeveri teknike? Ne këtu kemi një pikë rikthimi thash edhe tek çështja e tërë sjelljes tonë. Ne kemi pasur të huaja qëndrimet që shkojnë në ekstremet politike.
Sigurisht, kërkesa për qeveri teknike është një kërkesë maksimaliste, ekstremale. Ne kemi, i kemi bërë shërbim kësaj gjë, pra që ka qenë mundësia, ku ka, mundësia ka qenë me madhe, kemi bërë një, i kemi bërë një shërbim madhë, por nuk i kemi munguar vullnetit për këtë gjë. Dhe ideja ka qenë që të zgjidhe me që kemi problemet në basi që është problemet e drejtësisë, të kthemi një rikthim të opozitës sa më parë me frymë mirë kuptimi në parlament, pasi duam, s'duam, kemi sa çështje të mbetura pesë, do t'i na lidhim në opozitë. Në të veçantë, pse ne patëm kohë diskutojmë vetingun gjëra gjatë, i cili është një krijon gërsh të sistemit të drejtësisë dhe kemi reformë që ku kemi investuar kaq shumë saqë do ishte e patolerueshme që ta humbisnim ritmin e kësaj reforme, se do ta humbisnim për një kohë shumë gjatë pastaj. Kështu që kjo kërkon, sigurisht, çka kërkon? Kërkon një politikë kompromisi, politikë lëshimesh. A kemi detyrë si majorancë? Kemi detyrë relativisht më të vështirë. Pasi majorancat, qeverisja ka pushtet në dorë, ka mundësi të mëdha të ushtrimit pushtetit e tjera, sigurisht ka dhe detyrën në rastet e caktuara brenda mundësive, sigurisht kompromiseve të arsyeshme që të bëjë të tregojë një tolerancë maksimale. Dhe kësaj tolerancë nuk duhet i shmangim sa të kemi mundësi. Sigurisht kërkesat ekstremiste dhe ultimative përjashtojnë kompromisin. Ne jemi të pozicionit që të uhulumtojmë çdo rrugë për të arritur te kompromisi, duke përjashtuar ekstremet nga ekstremizmat nga ato që të vijnë. Nuk edhe sjellja duhet të refuzuar një sjellje që na çon në ekstrem, po edhe sjelljet përbuese apo provokative besoj që nuk e ndihmojnë kompromisin. A kanë në sfond një takim të afërt të ulur bizetime, sepse kjo është një krizë e cila është shumë u zgjat së tepërm. Jo, është zgjatur dhe për mua nuk është një është një negativitet për vendin. Zoti Meta ka thënë që duhet kriza, të ulet një kompromis, të shikohet kompromisi. Kriza është domethënë një tipar evident, domethënë jo vetëm për sa i përket bllokimeve, por njëkohësisht edhe për situatën në cilën hyn vendi, sepse kemi zgjedhjet përpara. Dhe në këtë kuadër vjen dyshim vetë zgjedhjet, ose na duhet të fundojmë në reformën gjyqësore. E cila është një çështje tjetër që ka mbetur pesë. Pikërisht pra. Sa mund të shtyhet? Jo, po është një çështje që duhet i kthejmë përgjigje sepse duhet të përfundojmë rregullat e lojës sepse duhet të shkojmë në zgjedhje. Kodi zgjedhor është akoma pezull dhe Komisioni Bipartizani kemi javën që shkoi kemi shtuar Rafatin dhe një muaj tjetër në mënyrë që ai të ketë mundësi të vijë në punë për ta mbyllur këtë çështje sepse s'ta ka ndodhur në asnjë palë zgjedhje që ne të hyjmë me reformë zgjedhore të pambyllur. Në asnjë rast të vetëm. Në rast se kjo shtyhet, domethënë pavarësisht se bisedat mund të jenë kohës të minutës fundi, si është ndodhë zakonisht politikë në Shqiptare. Për fatë keq. Kjo mund të qoj dhe në një zgjatje të detyruar të afatit zgjedhjeve? Absolutisht, unë s'dua ta mendoj fare, absolutisht një gjë të tillë, pasi ne kemi, qoftë edhe ditët janë shumë të çmuara, dhe ne kemi shprovuar politikë shqiptare dhe në pak ditë ka mundur të mbylli gjëra që ka mbajtur pezull, sepse edhe kjo të shtyrë deri në ekstremin e fundit për të lodhur palët njëra tjetrën është një taktik tashmë e stërnjohur në politikën shqiptare, por nuk përjashtohet. Që? Që mund të shtyhen zgjedhjet. Jo, nuk e dua, nuk e mendoj, as nuk i bëj fare shërbim. E kam fjalën në afatet kort. Unë vetë, nëse i bëj shërbim që ne ta mbyllim këtë reformë me çdo mjet dhe me çdo kusht, në mënyrë që të kemi mundësi të shkojmë në zgjedhje me rregullat e lojës përcaktuara. Sepse kemi disa rregulla, por kemi disa detyrime të mëdha për të reflektuar, që si vum ne për ne ka vënë ose bëj Odiri. Po për çështjen e presidentit, si do zgjidhet? Po çështja e presidentit. Ma lart ta bëj në lart ta bëj në pjesën e fundit pas pak. Publicitet. Rikthehemi në pjesën e fundit. Pyetja që doni të bënit. Pikërisht, domethënë, me që po flasim për afatin, edhe kemi edhe çështjen e zgjedhjes së presidentit të ri. Do të thonë, ndërkohë që parlamenti është në krizë, bojkot nga ana e opozitës, çështja e reformës zgjedhore do të haj kohën e vet, ndërkohë kemi edhe çështjen e presidentit. Edhe ky element rrezik mund të shkojë në kalenda të tjera, domethënë, përse i përket qoftë edhe një parlament i ri apo thjesht pamë kushtetuese. Vetëm problemi presidentit nuk është një problem, apo nuk është një moment ngërçi apo krize. Pasi kushtetuta siç dihet 2008 se ka krijuar mekanizmin zhbllokues. Të gjitha zgjidhjet që kanë
mekanizmi blokus nuk janë ngërç. Çështet qytetet kanë mekanizmi blokus, reforma zgjedhore ka një mekanizëm blokus, sepse është bipartizan. Dhe tingu që morëm ne ka një mekanizëm blokus sepse janë dy palët. Dhe ne duhet përqendrohemi tek ato çështje të cilat kërkojnë kompromis, kërkojnë zgjidhje. Pra do ta shtym president. Jo, çështja president nuk ka fare gjë çfarë diskutohet në kohën e durr do marrë zgjidhjen e durr sepse nuk është një çështje krize. E ka mekanizmin me cilin ecin. Nuk është i lidhur me edhe duke pasur gjithë opozitën, nuk e pasën një president që është votuar nga a keni një lloj nga opozita. Është kështu apo s'është? A keni një lloj kompromisi për presidentin zoti Vasili me aleatin tuaj? Nuk është diskutuar fare kjo çështje. Kjo çështje nuk ne duke pasur çështje kaq të mëdha përpara. Ne kemi një reformë drejtësie duhet ta zbukojmë patjetër. Duke pasur reformë zgjedhore, pra duhet të shkojmë për probleme kaq të mëdha. Problemi presidenti është një problem kushtetutshmërisë shumë i thjeshtë. Është edhe çështje sovraniteti, është simbolike. Nuk kemi asnjë moment krize për problemin e presidentit. Nuk hym në krizë majorancë për çështjen e presidentit. Mbaroj. E kanë zgjidhur në 2008. Përfliteni, përfliten dy bionde nga PS-ja dhe Juve nga LSI-ja si kandidaturë. Të vazhdojmë me bisedën kështu që kishim niveli të lartë. Duket shumë interesante edhe kjo. Kjo është interesante për ju analistët që merreni me këtë punë, për bua s'ka as interes më të ndel. Ajo e parë punës ka një problem që unë kam parimor. Një president i cili ushtron funksionet e veta, unë nuk i futem kur komentoj për këtë dhe nuk komentoj asnjëherë. Në momentin që do hapet procesi përkatës në Parlamentin e Shqipërisë, sigurisht do ketë vend për majorancë, do ulet, do bëj diskutime, do promovoj, po ta shoh arsyesh me kandidat, mund mos i promovoj fare, shkoj deri në sallë dhe i votoj. Është një çështje që ta zgjidhi po vetë. Në këtë moment, edhe etike nuk është që pasi presidenti ushtron funksionet. Presidenti ka të bëjë më tepër në sensin e marrëdhënieve. Jo, në sensin nuk thotë gjë se kemi. Le të themi sa gjëra. Domethënë presidenti i ri në një farë mënyrë përcakton është edhe si një lloj karte që mund të përdoret edhe në marrëdhënien midis majorancës. Kështu që mbi këtë bazë është temë për të diskutuar aq më tepër kur kemi faktin tjetër që ende nuk kemi një proces të mbyllur paktën midis dy forcave kryesore të majorancës, nëse do të jenë bashkë në zgjedhje apo jo. Kështu që edhe ky është një element që cili ja vlen të diskutohet. Qoftë të dy forcat e majorancës janë kanë marrë përsipër gjithë vendimet e mëdhaj marrin përsipër bashkë. Po. Por nuk kemi ende një prononcim të qartë, domethënë se si do të jetë ardhmëria e tyre pas të dy partitë do shprehen. Edhe Partia Socialiste do mbledh forumet e saj do shprehet. Merrem me deklarata mediatike. Edhe LSI-ja do shprehet në forumet e vet. Edhe çështja mbaron. Siç është në dy krahat, në momentin kur të dy forcat politike dhe gjendë arsyeshme të në bazë të edhe të momenteve të hyrjes në zgjedhje, detyrimet të marrin vendimin që është një vendim që është një vendim as i jashtëzakonshëm, as i pa dëgjuar, apo jemi në një koalicion i cili përballet në mënyrë të përditshme që nga sallë e parlamentit dhe sfida e qeverisë i ndan bashkë. Ky koalicion nuk mbaron në 1 prill, zoti, meqense edhe marrveshja është e 1 prillit. Çka lidhe me 1 prillin? 1 prilli është një datë simbolike kur bër marrveshja e Shkodrës. Don kohë të momente koalicionit zgjidhet raport edhe me ditët që mbajnë zgjedhjet, kohët në të cilat ata duhet të përcaktohen. S'ka në një ditë të caktuar që 1 prilli apo ku diun. Jo, analistët të sodiasës thonë që ndoshta edhe duke u nisur nga dëshira e mirë që t'ju kenë juve pjesë të koalicionit, thonë që në 1 prill LSI-ja... Që janë dhe analistët djathë të majtë? Unë i mendoj që analistët... Edhe jo, me afiliacion e ka. Edhe thonë që në 1 prill LSI-ja i mbaron detyrimet, ashtu si që i mbaruat atëherë dhe me Berishën, kur i thatë që deri këtu e kishim rrugën bashkë, ndahemi në bazë marrëveshjes. Por 1 prill ka qenë, thash dhe njërë tjetë, 1 prill ka qenë një ditë simbolike, e cila përkoj edhe me një aktivitet politik shkodër, të ndër me ndërkomtar, ju e mbani mund, se ka qenë një ditë e cila e veçantë, nuk ka qenë si një çdo marrëveshje tjetër, kishte një simbolik tjetër dhe u lidh me atë datë. Jo 1 prill, po 7 prill, po jo 7 prill, mos ta zëm se është prapë një datë e keqe për Shqipërinë. Po një ditë tjetër, s'ka asnjë rëndësi në momentin e dur, edhe Partia Socialiste do marrë një vendim, do marrë një vendim të forumeve të veta, s'mund të jetë një vendim individual apo jo. Zoti Rama, i cili është kryetar, si duket i ka pyetur pa u marrë vesh publikisht, derisa deklaroi sigurinë e tij. Partia Socialiste do mbledhi institucionet e veta, asamblen kombëtare, njërën tjetë besoj, si që mendoj, si që funksionon normal një parti, se besoj që s'ka një individuat. Zoti Rama nuk e pyet i partin edhe një prill, do me thëmë, kur kështu që... Nuk e di se si ka funksionuar, po unë mendoj që kjo është qasja ime që kam organizimin partijak, ose të pak në si funksionem në LSI. Ju jeni figurë lartë, të mund
në LSI, do më për te aspektit si minister. Do më dhe, shikoni, thjesht si kurzim faktin, do më dhe që është ligji elektoral, që ju detyrimisht duhet futeni në një koalicion me një nga forcat e mëdhaja politike për zgjedhje, apo e shikoni dhe opcionin për të qenë vetë? Nuk parajgjykoj asnjë, një gjë që cilat do të vendosin forumet e partistime, unë nuk bëj asnjë koment, asnjë lloj forme. E kam çështje të prerë. Ju një mendim tuaj në keni dhe jeni figura rëndësishme e LSI-s. Unë mendoj gjithë ditën, po sigurisht. Duke qenë kam... ministri i drejtësisë, a mund ta eklipsoj agendën për çështjen e vettingut, agenda e ndryshimeve për reformën zgjedhore? Besoj që kam bindjen që mirëkuptimi do të ndihmoj njëra tjetrën. Se një mirëkuptim i arritur për çështjen e reformës zgjedhore do ishte një mirëkuptim që do afektonte pozitivisht edhe këtë tjetër. Pasi ne kemi një opozitë e cila ka refuzuar gjitha llojet e tavolinave, që të miratojë reformën zgjedhore do thotë të ulet një tavolin. E cila është tavolin parlamentar në gjitha rastet se komisioni është bipartizan. Dhe krijimi i premisave i hullive për një kompromis, po e themi, më shumë se sa mirë kuptim, se është një kompromis, është një lëshim reciprok, s'ka rëndësi kush lëshon më shumë, kush lëshon pak, detyrimisht e bën më të natyrshëm përfshirjen e Partisë Demokratike dhe në procesin e vettingut, i cili është akoma dhe më parimor se sa vetë reforma zgjedhore. Kështu që parë në këtë pikpamje, unë mendoj që janë procese që ndihmojnë njëra tjetrën. Do nuk është që përjashtojnë njëra tjetrën, bërja e kësaj përjashton këtë tjetrën. Do të ishit të gatshëm juve të lëshonit një qeveri teknike për hatër të vettingut, të ligjeve të vettingut? Problemi është që qeveria teknike, thash dhe njërë tjetër, është një kërkes ultimative. Kërkesat ultimative nuk janë premisa për kompromis. Juve keni problem vetëm për formën, jo për përmbajtjen e kërkesës. Jo, është një paragjykim i kompromisit. Qofse ulesh vetëm e kërkesa ultimative, kompromisi është i paragjykuar. Nuk ka më hapësirë për kompromis. Ka diferenca midis juve dhe Partisë Socialiste për çështjen e lëshimeve? Mund të ndodhë që LSI-ja të marrë një protagonizëm lëshues për kërkesat e opozitës? Për te kërkesa ultimative, thash, dhe ekstrem dhe maksimaliste, pra që na çojnë në një problem të madh politik interpretativ, ideja jonë ka qenë që duhet mendojmë për kompromisin. Pra dhe, me thënë haptas, ne majoranca ka detyrimin të bëj kompromise më të mëdha se opozita. Dija që opozita të afrojnë kompromise të kufizuara. Kjo është e vërtet. Po në këto raporti është Partia Demokratike, që në Partia Socialiste 4 vjetë më parë. Dhe ne në historinë e kushtetutës, po marim një precedent 2008-ës, ishte sistemi zgjedhore të tjera u kërkua në atë kohë nga Partia Socialiste dhe pati kompromis që u dha nga Partia Demokratike për të pasur sistem gjithëdor që kemi ne sot, po marrim një cili u fiksuan kushtetut, apo dhe ndryshimet kushtetuse, cilat u than haptas ju kërkuan nga Partia Socialiste. Pra, në atë kohë toleroi Partia Demokratike. Për çështje të caktuara, sigurisht majoranca, qeverisja ka më shumë të shlëshoj. Kjo është e vërtet. Por ama duhet priret. Është e gatshme që për hir të një stabiliteti më të madh politik edhe social të vendit të lëshoj. Unë e mendimi që duhet të lëshoj. Duhet të jetë më e hapur drejt kompromisit. Sigurisht, për te ultimatumeve dhe maksimalizmeve. Sigurisht, këto janë e bëjnë kompromisin shumë të vështirë dhe thuajse të pamundur. Ka një gjë interesante, sepse në momentin në qofse shkojmë këtë qeveria teknike dhe votohet ligji vettingut, atëherë dhe procesi për zgjedhje komisioneve bie në një farë mënyre, sepse nuk kemi opozit. Janë gjithë në pushtet. Kështu që në aspektin interpretativ, teknik është pak e çuditshme ky rast. Jo, por ka një problem, sepse në fund fundit po marrim... E qartë, domethënë... Çdo lloj qeverie do votohet nga politika. Teknikalitete do gjende. Qina do qoftë forma qeverisë së vendit... E kuptaj. Jo. Por... Simbolikisht e ka atë. Kështu që prandaj ky është problemi. Unë vazhdoj të kam ngulte një pyetje. Një sekond. Po jo, është diferencë e madhe. A mund të ndryshoj, ju mund të lëshoni në qëse nuk lëshon PS-ja në raport me opozitën? Dhe qëfar mund të keni si mundësi ju lëshimi? Bëjmë një pytje tjetër, mos bëjmë pytje dinake. Pytje që janë të stilin të në si piluriot, mos bëjmë pytje si prej tironësi. Ne jemi një majorancë. Unë i bëj pytje si qytetari këti vëndi. Jo, në kuptimin e mirë, thash miqësisht. Dhe këte janë pytje drejt për drejta. Unë e shtërova këtë gjë.
Më fal. Dhe thash të gjë, thash një qendrim. Më fal, ju jeni kryetar, nën kryetari i Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim. Dhe unë nuk ju bëra pyetjen si antar i kabinetit Rama. Unë ju pyes si nën kryetari, sepse praktikisht po jo pra ishte nuk cila më thuaj cila pjesë përgjigjes nuk bind që unë do të ta pra se mund të ketë një alternativë lëshuese nga LSI-a. Si mund të ketë një alternativë lëshuese? Unë po flas këtë. Po flasim që jemi majorancë apo jo? A mund të ndahemi nga majoranca për sa i përket? Nuk është ndarje, unë nuk sepse jeni forca me personalitet dhe individualitet politik të ndar. Do sillni vetvetishëm. Po unë po flas që majorancën tërsinë vet. O do adaptoj një profil, do të bashkëndaj një qëndrim, do mirë kuptohet të thot që ore do i qasim një politike apo një qasje që lëshon, për i fjallë për të zbutur tensioni, për të zbutur krizit. Edhe në qofë se PS-ja është refraktare deri në momentin e fundit dhe thot, unë do hyrë në zgjedhje edhe pa opozitën, pa PD-n. Këto janë vendime të cilat duhet, në qofë se do merë një pozicion të ti, duhet të shpjegon të Partisë Socialiste, nuk të shpjegoj jo. Nuk jam këtu për shpjeguar vendimet apo qëndrimet të Partisë Socialiste. Për të pyesur njërëve. Unë në çdo minutë dhe në çdo sekundë... Qëndrimet të tanishme të regojnë këtë që pyesur njërëve. Në çdo minutë dhe në çdo sekundë, them që duhet mendojmë për ta zgjidhur krizën. Dhe duam apo s'duam ne, më falë për atërë, duam apo s'duam ne, ca për njësi më të mëdhaj kemi ne. Si majorant. Këtë se thot do të një gjësi kemi ne. Në kuptimin, nuk kemi ne përgjegjës për krizën. Absolutisht jo. Është një krizë të cilin për arsyet e saj taktike, politike, çfarë duam, ne mund t'i vëmë pejorative, patjetër politike do thotë i ka drejta punën e saj, jemi të ndarë në këtë pikë. Por është një krizë në këtë mes. Tani në këtë pikë kemi përgjegjësi për vendin më të madh, se e qeverisim ne vendin. Ne intereson një vend më i qetë. Ne intereson një klim biznesi më i qetë, sepse një klim të tillë vështirësit shtohen. Qeverisja vet ka vështirësit e saj, i shtohen vështirësit të reja. Në duhet të ecim sa më parë me çdo lloj mjeti që të ecim vetë kompromis apo jo. Kjo është një qëndrim për të mbajtur. Një qëndrim cilit duhet ta mendojmë. E thën pak më ndryshe. Domethënë, në një farë mënyre, domethënë si njëri politik që jeni. Shikoni vërtet domethënë që për shkak të majorancës ose të marrim me rastin konkret Partia Socialiste është e gatshme për të bërë lëshime apo jo? Sepse ju e keni shprehur me kohë që duan bërë lëshime, duan gjetur rrugë të kompromisit e tjerë. Domethënë qendrimi i LSI-s gjithmonë kështu ka qenë. Ju e shikoni këtë konfliktualitet të madh nuk na çon gjë. Absolutisht, vetëm absolutisht. Kjo ka qenë arsye parimore, asnjë arsye tjetër. Në rregull. Në rregull. Ne konfliktet i kemi rastin konkret. Në rastin konkret, domethënë se ju komunikoni, keni janë nën që komunikojnë. E kemi diskutuar këtë gjë. Në këtë sens. Në rastin konkret, shikoni për shembull kryeministri Rama apo PS-ja vet, a kanë vullnet për gjetë këtë lloj kompromisi apo ju shikoni sikur ka një lloj ngërçi i cilin vetvete kjo mund të shtojë edhe në një lloj presioni tjetër nga ana e LSI-s lidhur dhe me ngjarje të tjera, për shembull kemi votimin e ministrave. Në rastin konkret, mund të përdoren dhe këto element të tjerë për shembull? Jo, ne shiko, kemi çfarë qartë. Ne e përmenda si shembull, mos e marrim ti mirëqen këtë çështje. Ta qartësojmë fare. Tavolina e diskutimit politik koalicion është tavolinë se si shtërojmë të gjitha opsionet për të pasur një zgjidhje e cila në të gjitha variantet jetë një zgjidhje sa më konstruktive. Për çfarë arsye? Konstruktiviteti ul tensionet. Dhe ul presion e krizës që mund të vijë ndaç nga opozita si faktor politik apo edhe nga faktor tjerë. Po. Thënë gjithë kjo është fryma. Ne nuk shantazhojmë njëri tjetrin. Së paku Lucia asnjë rast, don as me votime, dhe as me gjë. Ka pasur që sot pati një votim shumë interesant. Domethënë ku 20 deputet, cilët nuk u than sepse domethënë po që mendohet që janë të LSI-s, 20 deputet nuk votuan për shkarkimin e përpara se të them një pse mendojnë që janë LSI-s. Prova domethënë në distancë, domethënë për të marrë. Ja them një gjë, LSI janë në sallë ka pas 16 deputet. Kjo tregon që janë edhe 4 socialistë që simpatizojnë. Kur kam 16 4 nga ata që nga ata që janë çadër, një kishte nga PD-u. Katër nga ata që janë çadër nuk kanë votuar kurrë. Apo jo. Kështu që ta lëm këtë histori. Për sa të kanë votimin sot, ta them. Shqip, për një pjesë tonën, e kemi mbajtur atë qëndrim edhe në komision. Ne kemi thënë, ta shqyrtojmë dhe ta shqyrtojmë më gjerë gjatë, në mënyrë që çdo shkarkim të jetë sa më i motivuar. Të fusim praktikën e shkarkimeve të cilët kanë motive shtërruese. Plota, në mënyrë që të themi, po, ky për këto arsye të bindse, nuk mund të gjetë, kemi kërkuar ta rishikojnë, të japin kohë vetes më shumë. Jo për personin fjalë. S'është kandidatura
që u shkarkua as që ka lidhje me LSI-n, nuk ka pas në një lidhje në një formë tjetër. Megjithatë këto kemi pas në një subjektivizëm që lidhej me një taktikë politike. Kjo ka qenë, ky ka qenë historia e votimit të sotëm. Gjithë votimet e tjera, ne votimi thelbësor ishte votimi i vendimit për vetingun sot. Padyshim. Ky është votimi. Por këtu majoranca tregon vetë. Votimet individuale, votimet individuale ka pas ndarje votash edhe të mëdha brenda Partisë Socialiste ka qenë. Dakor, dakor. Zoti Vasili. Po nuk e përgjigjet këtë. Keni në një lloj mekanizmi nëse për të imponuar ramën për të bërë lëshime? Nuk është shantazhimi nëpërmjet problemi është mekanizma. Jo, mekanizmi është ky. Mekanizmi është tavolina politike. Tavolina politike hidhen të gjitha argumentet pro dhe kundër. Në kuptim më të mirë të fjalës. Kjo sjellje me këto na prodhon këtë. Ky qendrim më konstruktiv, më lëshues na prodhon këto pozitive, cila nga këto zgjidhen na prevalon më mirë. Fundi tavolinat është të bashkëndajmë një zgjidhje të cilën i bën mirë vendit, jo i bëri më një kudim LSI-s apo PS-s. Kemi përgjegjësi të tjera. Qeverisja ne nuk kemi marrë detyrë qeverisim njerëz na votuan ne. Ne kemi marrë detyrë qeverisim të gjithë shqiptarë. Ne kemi marrë 1 milion vota. Kemi detyrim të qeverisim 3 milion shqiptar, apo jo? Zoti Vasili, media të pakën ka publikuar dhe një mesazh tuajin ku kërkoni që mos bëhen më kërkesa ose të shfaqen pretendime që në legislaturën e ardhshme zoti Meta do jetë kryeministri i vendit. Nuk e di sa e vërtetë është mesazhi që ju keni nisur strukturave. Por ata që e kanë ngritur këtë nuk është se janë përfaqësues lokal, kanë qenë dy ministra të qeverisë aktuale, Rama, zoti Panariti dhe ministra e Integrimit. A është kjo një silur që juve i lëshoni majorancës për t'i thënë që në zgjedhjet e ardhshme konfigurimi jon nuk do jetë ky tanishmi? Jo, un kam qenë shumë i qartë, meqenëse pyetën mua un përgjigjen për rastinë juve ja u keni nisur si titullari LSI-s këtë mesazh, si titullari mos sekretari LSI-s, patjetër. Në rastin konkret un i bie të perifrazoj atë që kam thënë po vet. Në një situatë politike delikate siç është kjo, edhe qendrimi politik i gjithë niveleve më të larta të LSI-s duhet të përqendrohet tek ato çështje mandore që ka vendi, siç ishte edhe çështja e reformës zgjedhore dhe reformës drejtësi. Këto janë dy sfida të cilat kërkojnë përgjigje. S'mund të shkojmë para zgjedhjeve duke thënë që jemi zbëjmë dot reformë zgjedhore dhe na ka mbetur reformë drejtësi në vend. Nuk mundet, e kemi këtë përgjegjësi ti çojmë përpara se kemi investuar nerva, kapital politik, profesional gjithashtu, pse jo? Dhe njëkohësisht edhe për çështje të tjera që kanë të bëjnë me strategjinë politike tonë, ku ne kemi ecur me moton e re politike një shans për gjithë, dhe u kam kërkuar që të orientohen politikisht në këto tema që janë temat për të cilat shqetësojnë në mënyrë maksimale vendin dhe mos shpërqendrohen me emocionet, karakterit elektoral e tjera të cilat nuk është vendi dhe koha për t'i konsumuar dhe për t'i ndarë me publikun. Pra juve nuk e keni... Kam parë, prandaj, dhe mesazh, sigurisht, nuk kam provuar në i knejsi që një mesazh në fund është konfidencial, nuk është mesazh për t'u ndarë me publikun, është bashkëtar me median, por me gjithatë skarën, nuk kam në një rezervë lidhur me ato që kam thënë, dhe qëndrimi ka qenë ky, dhe ky është një qëndrim politik, nuk është një qëndrim thjesht individuali imi. Atëherë një qëndrim gazetaresk, dhe duke u bazuar të historia politike, mund të bëhesh kryeministër, ose në qoftë se ke partin më të madhe, merë mandatin të paktën për të formuar qeverisjen, sepse aktualisht në sistemin shqiptar nuk kam një parti që të mund të marri 71 deputet dhe të formojë vetë, ose ke paketën blokuese, votat blokuese që LSI-a i ka pasur dy herë këto vota blokuese për të mundur të kërkoj kryeministrin. Si është sjellë mënyrë blokuese LSI-a asnjëherë? Jo, këtë e diun, por nuk është tashmë momenti që zoti Meta ta realizoj këtë ambicie të tinë, sepse aje ka qenë kryeministër dhe nuk është çudi që të kesh ambicie për të bërë prapë kryeministër. Ka funksionuar edhe në vende të tjera. Kjo që gjejmë çik, ambicie është në kuptimin ad litera një pikë synim për të arritur një gjë se ka arritur. Zoti Meta ka qenë dy herë kryeminist i Shqipërisë. Është ambicie për një gjë që ka qenë. Dhe kur formoi LSI-n, tha dua të jem prapë kryeministri i Shqipërisë dhe nuk ka pse mos jem prapë kryeministri i Shqipërisë. Problemi është i tillë. Flasim për 2004. Ambicie është ambicie të arrish gjëra që s'ka arritur. Flas kush përcakton vetë ditë me ambicie. Megjithatë, i mençur politikë është ai që zbën ambicie të forta, pasi politika është kaq komplikuar saqë në një herë mund të afroj shanse shumë pozitive jashtëzakonshme, të cilat lidhen edhe me rrethana rastësore, në një herë
mund tjetë edhe pa drejt për gjerë cilat i njërës që kërkojnë të hypin tre herësht në Everest, kështu që nuk mund të themi që s'është ambicje edhe kjo. Të radhe, në tarë, mëndë që kanë hipur njërë nuk i këthejmë në Everest. Meta nuk njëtët nga ata që i ka ambicje të vogla. Duhet të them që në këtë moment, dhe tyra LSI-së dhe Ilir Metës, është përqëndrojemi se si vëndi dë hynë mënyrë të qetë në zgjedhje, të evitojmë çdo lloj tensioni, jemi shumë të vëmendshëm për ta zgjidhur këtë tension, pasi kemi kufi një vend i cili po përjeton një tension të madh politik, siç është Maqedonia, dhe Shqipëria ka një rol kyç në stabilitetin rajon. E kuptoni se çdo të thotë edhe për partnerët ndërkombëtar, dhe raportin që Shqipëria ka me NATO, dhe për raportin që ka me BE-n, dhe për vendin që ka në një rajon të trazuar, që Shqipëria të jetë e destabilizuar. Dhe këtu përgjegjësitë janë shumë më të mëdha për situatën e vendit, sesa çdo do jetë produkti elektoral, fitusit, humsit, drejtues të vendit, e pse thash. Me që kaluam te duhet jemi shumë të vëmendshëm sepse në shumë momente e kemi harruar këtë rol dhe një nga gjërat për të cilat edhe partnerët në kombëtar janë vëmendshëm ndaj nesh janë edhe për këtë rol geostrategjik që Shqipëria ka në rajon. Të cilin Maqedonia ka akuzuar si destabilizuese presidenti Ivanov. Për te kësaj, ne na duhet. Nuk e ka thënë analist shqip. Jo, ne na tjerit bindur që një Shqipëri e stabilizuar dhe fort është një e mirë për rajonin dhe për Shqipërinë vet. Në të kundërt është e keqe për Shqipërinë dhe e keqe për rajonin. A e ndani mendimin me kryeministrin Rama i cili tha që protesta e opozitës është e simuluar nga fuqi jo dashamirëse ndaj Shqipërisë? Nuk kam informacionin që ka kryeministri, se nuk disponoj informacione të tilla, kryeministri ka shumë më tepër informacion se unë dhe kështu që s'kam komente të bëj për këtë gjë. Unë mendoj që kjo është një akuzë shumë e rëndë, t'ia bësh kryetarit të opozitës që është indikuar nga fuqit jo dashamirëse. Unë nuk mund ta komentoj se nuk e disponoj informacion të tillë. Ai sigurisht duhet të qenë kryeministër, ka informacione shumë të shumta dhe shumë ka dhe burime zyrtare të të cilat nëse i hedh në publik duhet të procedojë për arrestimin e kryetarit të opozitës. Ose ta delegitimoj të paktën. Është në gjithë rastet është janë çështje apo pyetje apo sqarime që duhet i kërkojnë Tiranës, jo unë. Unë dëgjoj dhe besoj kryeministin çfarë thotë. A nuk është kjo një arsye që tulen sa më parë në bisedime? Sepse ju sapo e thatë këtë dyrë, domethënë sensi i stabilitetit, domethënë aq më tepër në një rajon i cili ka problematik në vet dhe që ne normale deri tani kemi qenë faktor stabilizues dhe qetësie garant, tani derisa del domethënë problemi që ky lloj konfliktualiteti dhe zgjatja e kësaj krize mund të çojë sërish në një lloj konfliktualiteti më të madh i cili mund të jetë importuar. Edhe kjo nuk e bën kjo një mënyrë më evidente idenë, domethënë që palët ulën bizetime dhe të gjejnë zgjidhje. Majoritetet e opozitës. Po. Sigurisht të po themi, duhet patjetër. Patjetër tani duam vës duam ne tavolinën është e pa evitueshme. Jashtë tavolinës. Një këtu, një atje, nuk ka mundësi, nuk funksionon politika. Ne kemi një sistem politik, kemi si mbas 90-të cili funksionon, i majorantë dhe opozitë cila do e qoftë kjo dhe si do i ta këtë emrin ajo. Pas i majorantë dhe opozitë kanë alternuar veten e tyre. Cila do të ishe elementi garantuos në rasin konkret? Do më për ta josh. Qëfar mund të bëj majorantë? Kjo është proces politik. Procesi politik ndërtohet në tavolinë. E rëndësishme për mua do të ishe që tulen sa më parë majorantë dhe opozita. Fund të fundit, po të hedhin variantët qofshin dhe më ekstremile. Që mund, edhe me ekstremin më të madhë, po ta hedhin tavolinë. Tavolina është një mekanizm i cili zbut ekstremet dhe bie drejt zgjidhjeve. Se cili në fund të ditës do të lëshojmë më shumë, a do të lëshojmë pak, kjo ka pak rëndësi. Sigurisht majoranca do të lëshojmë më shumë, se kanë dhe pushtet më shumë. Por, në analizë fundit do jetë cili do jetë produkti. Do nxjerrim vendin nga kriza dhe do bëjmë proces zgjedhor normal që na projekton në 4 vite tjera punë të reja dhe reforma të reja, apo do mbetemi pengi i krizës së vazhdueshme, e cila e pa zgjidhur në kohën e dur mund të ve, përvoja Maqedonisë është një përvojë shumë negative, që na thotë që çdo lloj krize e pa trajtuar në kohën e momentin e dur mund të përvijojë. Dhe ai që është një dëm i të tjerëve, s'ka pse të mos jetë mësim për ne. Zoti Vasili, ju falenderoj për prezencën tuaj këtu. Faleminderit. Zoti Nasturi, zoti Çipa, faleminderit. Faleminderit. Ju falenderoj që na ndoqët.
kush nuk e ka ndjekur emisionin, është e parë që e rekomandoj, mund të ndjeki në ritransmetim ose të Channel One, ku Zoti Vasili, Ministri i Drejtësisë, në mënyrë diplomatike, tha shumë gjëra për të ardhmen e koalicionit dhe të vendit. Faleminderit dhe natën e mirë.